Mirëmbrëma shikues të nderuar të Radio Televizionit Dukagjini. Është ky emisioni Debat Plus dhe sonte të ftuar ashtu siç e keni parë edhe nga rrjetet sociale, kam shefin e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, zotrin Rexhep Selimi. Është lajm i sapo konfirmuar ky emrim në pozitën e shefit të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, zotrin Rexhep Selimi. Faleminderit shumë për praninë tuaj në studion e emisionit Debat Plus. Merci, faleminderit. Bashkë me zotrin Selimi kam të ftuar Fidan Ramën, Imer Mushkolaj dhe Armend Mujën. Faleminderit shumë për këtë përballje dhe pranimin që jeni në ftesën e emisionit Debat Plus. Zotri Selimi, pyetja e këtij debati në sondazhin të cilin do t'i përgjigjen qytetarët në videon live e cila është duke u transmetuar në Facebook është: a duhet të jetë shërbimi ushtarak i obligueshëm? Cili është mendimi juaj? Janë dy opsione të cilat i pres, janë dy opsione po dhe jo. A duhet të jetë shërbimi ushtarak i obligueshëm? Kjo parashihet edhe në programin qeverisës të Albin Kurtit. Cili është mendimi juaj duke pasur parasysh karrierën tuaj ushtarake, zotri Selimi? Në nevojat e Kosovës në fushën e mbrojtjes së sigurisë, po ashtu edhe në përputhje me edukimin ushtarak dhe nevojave bazike të rinjve në këtë fushë, e shtoktu edhe dëshirës madhe të qytetarëve, pra të trive qytetarëve të Kosovës për të qenë pjesë e mekanizmave të sigurisë, qoftë ato të policisë apo në rastin konkret të ushtrisë. Në anën tjetër po ashtu edhe nevoja për të rritur kapacitetet mbrojtëse të Kosovës. Mendojmë që këta janë disa nga faktorët, por jo të vetmit, që Kosova i ka edhe të nevojshme, por edhe të mundshme ta përshtas një sistem të obligimit ushtarak, pra të detyrueshëm në rastin konkret për të qenë për të shërbyer në kuadrat e forcave të sigurisë Kosovës. Është e kuptueshme që kjo kërkon një kohë jo shumë të gjatë për të nisur si proces, ndoshta pak më të gjatë për të përmbyllur si proces. Në anën tjetër ka të nevojshme edhe një buxhet të caktuar i cili do të kalkulohet nga ekspert edhe njerëz përgjegjës në fushën e financave. Kur t'i bëjmë të gjitha këto bashkë, besoj që është shumë e mundshme që të ndodhë pra edhe ky proces. Anën tjetër, FSK ka pas arritjet e saja, edhe në mandatin e kaluar, kur edhe me ligj ka ndryshuar, pra ka avancuar statusin e saj në forcë ushtarake, në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës. Bashkuar gjithë këta faktorë, mendoj që Kosova tash i ka rrethanat dhe nevojën për të pasur shërbim të obligueshëm ushtarak. Se si do të modulohet kjo, varet nga kapacitetet, nga nevojat, nga buxheti dhe faktorët e tjerë rrethanor. Fidan, se e ke parë këtë veprim të zotit Kurti, se e ke parë këtë paralajmërim për programin, duke pasur parasysh po e hapim si temë të parë për të kthyer edhe tek tema tjera? Te ushtria të çështja e parë kemi diskutuar edhe atë natë kur u zgjodh qeveria pra në mbrëmje kur ishim gjithë bashkë. Në parim është model që mund të implementohet Kosovë, nuk kam ndaj mendim as para sekondër realisht për këtë çështje, sepse ka disa shtete që po e përdorin, disa që e kanë heq. Fare nga disa që mund ta kthejnë, por nga 28 shtete anëtare të NATO-s, me sa e pash vetëm 3 prej tyre kanë të obligueshëm detyrimin ushtarak, kështu që edhe Kosova bëhet pjesë e këtij elementi, por mbi gjitha ndoshta mund të ketë efekte pozitive pak më vonë përfshirja e të rinjve në ushtri. Te pjesa e programit, me që besoj Ermal ishim kthyer te kjo te diskutimi dhe te prezantimi që u bë edhe nga ekspozeja e zotit Kurti dhe nga debati që atë ditë u bë nga prezantimi i programit të tij. Mirë, po shojmë këto 2 ditë, jo shumë lëvizje të mëdha, për duket që zoti Kurti po ambientohet pak a shumë me ambientet e zyrës, me ambientet e qeverisë, gjithë administrat e tjerë të cilët po bëjnë pranim dorëzimin e detyrës. Në atë program të Selimi që kompon ditë pikat përgjithshme është pjesa e zotimeve që i njëjti ose që ju si parti i keni bërë gjatë fushatës zgjedhore dhe nuk pash diçka që ndoshta nuk mund të prek ose të arrihet pos vettingut që për mua keni afat goxha i madh 2 vite. Kim komprit personalisht që tjetë një afat më i shkurt që të implementohet si proces, po dhanë 24 muaj në dispozicion për e gjë tillë. Që tjetra çështja e buxhetit normal që u përmend 3 miliardë dhe tema të tilla, të cilat realisht u përmendën në këtë diskutim. Por ajo çfarë kisha nis me zotin Selimi, realisht është seanca ditë, diskutimet që kanë ndodhur deri tek procesi i votimit, edhe po më intereson pak çështja
e zotit Selimi në Kovend si pozitar, sepse ka 20 vite nga përfundimi i luftës që vetë si deputet, qoftë si zyrtar i një partie, nuk ka qenë asnjëherë në pushtet me sa e di, nuk e qenë pjesë e një subjekti politik. Çfarë ndjenjë isha ja dhe si ki pa veprimet e opozitës, PDK-s, AK-s dhe të tjerëve në sancë? Ndoshta do të kurseni për aspektin e ndjenjes, se ndoshta nuk e di me përshkruaj sepse s'ka qenë ndjenje emocionale diçka, por kjo është në kuadrat e ecjes tonë. Të realizimet të objektiva tona politike, tash normalisht jemi fitues edhe në zgjedhjet e fundit. Por përtej se jemi fitues në zgjedhjet e fundit, ja kemi arritur që të bëjmë koalicionin edhe të jemi pra edhe e mazhoranca në Kuvendin e Republikës Kosovës, respektivisht edhe qeveri e Kosovës që tashmë ka filluar punë tash e 2 ditë. Ditë në Kuvendin e Kosovës nuk e di, nuk është që është praktikuar shpeshherë debati në seancat e tilla, sepse edhe në rendin e ditës, se miratuar në kryesin e Kuvendit, që na ka ardhur ne si deputet, ka qenë zgjedhja, pra, një pikë e veçantë zgjedhja e qeverisë, pra, kryeministit respektivisht qeverisë. Sidoqoftë, debati është zhvilluar, ndoshta është zhvilluar pak më gjatë në kuptimin jo përmbajtësor, por kohor më gjatë se sa kam pritur. Por, megjithatë, opozita filloi punën e vet. Në anën tjetër, po ashtu edhe mazhoranca filloi punën e vet. Tash përshifet parafarsisht se çfarë përballje do të kemi në Kuvendin e Kosovës. Unë po të isha pjesë e opozitës atë ditë, do të isha i shqetësuar në mënyrën se si e nisën ata. Pse? Nuk u duk që kemi të bëjmë me një opozitë e cila do të jetë fokusuar në rolin e opozitar, por siç e don Kuvendi u fokusuan në një temë caktuar. Unë e tham një temë për shkak se ishte e njëjta temë që përsëriten nga cili do deputet. Pra ata atë ditë e përsëritën një tjetrin dhe kam përshtypje që ndoshta, siç po duket, thojnë dita mia shihet njes, që po duket përdesa atë ditë e përsëritën një tjetrin, tash e tutje edhe mund ta përsëritin vetveten derisa të mendojnë që është e mjaftueshme kaq. Sidoqoftë, javën e ardhshme tutje ne do të him në punë, do të kemi procedura për t'i kryer në kuadrat e punës së Kuvendit, pastaj derisa zhvillohen disa procedura në qeveri do të na vinë, na rikthehen edhe ligjet që kanë qenë në mandatin e kaluar, kanë qenë dikon rreth 40 vite që në fakt ligje që janë kthy. Pra nga legislatuar kaluar s'kan mund të kalojnë, shto këtu edhe ligje tjera, do të kemi goxha punë në Kuvendin e Kosovës dhe aty do ta shohim se opozita në cilin rol do të jetë. Ma nxjerrni video numër 20 regjia, ju lutem. Do të vlasëm edhe për vrasjen e Astrid e Harit, si ja përmend as familjen, me emrin e cilit keni abuzuar dhe akuzuar çdo kundërshtar politik, përfshirë edhe këta që i keni në koalicion. Do të vlasëm edhe për OÇK-n, edhe për shërbimin informativ të Kosovës. Do të vlasëm edhe për sulme terroriste të syrit të popullit mbi individ, familje dhe institucione. Do të vlasëm edhe për diçka tjetër, Albin. Para qytetarëve të Kosovës do t'ja për përgjithësi si kreu i organizatës terroriste syri i popullit. Ka pasur akuza në drejtim të Albin Kurtit që është kreu i syrit të popullit, organizatë terroriste. Nuk është hera parë që kam dëgjuar, dhe nuk është hera parë që na befasojnë jo me temën, po me përshkallëzimin se diku shkojnë në këtë temë. A e din, edhe vetë Zoti Veseli e din të vërtetën e syrit të popullit, edhe din vetë si nuk është ashtu, sidoqoftë kjo po duket edhe tjetër retorika, mënyra edhe qasja e opozitës së ardhshme. Cila është e vërteta e syrit të popullit? S'ka të bëj lëvizje vetëndosje me syrin e popullit, aq sa keni të bëni ju. Por është e çuditshme që motoja për ta përsëritur një gënjeshtër, edhe kjo gënjeshtër të besohet, nuk është shembull i mirë, e aq më tepër burim i mirë ka mund të merret kjo. Sidoqë të jetë, kjo është një e pavërtetë. Anën tjetër, nuk më duk që ke vetëm përveç kësaj nuk ishte vetëm akuza, kishte edhe akuza, kishte edhe kërcënime. Dhe nuk është raport që ne kemi dëgjuar në të njëjtin vend nga i njëjti burim edhe kërcënime, e sidomos për temën të cilët ai referua, rastin e
Astrid Deharit. Çka ke kërcënim aty në fjalim, cila është? Do të flasim për shikun, do të flasim për këtë, do të flasim. Ne kemi folur dhe i tash lëviz vendosje, qeverisë tashme. Nuk i mbetet shumë për të folur, ma shumë se për të vepruar. Dhe nga i pozicion, ai do duhet të kërkon të veprime, jo që të flasim tash e tutje, le të flasim, nuk bën shumë punë. Se përbën kërcënim, deklarata e një deputetit opozitës, i cili tek e fundit mundet me përdor dhe për aspektet politike ti. Po e shoh pak këtë fjalim jo me zoom in, i fokusuar vetëm te ky fjalim, por te qasja e vazhdueshme e zoti Veselit në kuvendin. Edhe opozitës përgjithësisht e kanë përmendur. Thash kërcënim duke u nisur nga mënyra se si ka filluar ai këto tema të trajtoj, ja u kujtoj edhe një herë kërcënimin, po mundohem ta parafrazoj nëse mundem sakt, rruje se po e vrane vetën, ka qenë diçka kështu ngjashme. Bëhet fjalë për rastit të se ju referua dhe deri me tani. Pra, mirë, ne do të flasim, gjithmonë kemi kërkuar se të flasim për gjitha temat që i përmendi ky, por ne përveç se do të flasim tash edhe do të veprojmë me mekanizma shtetëror, gjë që nuk kanë bërë më herët. Nuk është e mundur një fjalim i një deputeti në kuvendin e Kosovës të dërgohet, sepse nuk trajtohet. Ka amnisti prej deklaratave që bëhen në kuvendin e Kosovës. Jo, nuk thash që do të veprojmë bazuar në deklaratat e kuvendit nuk mund të ngritet asnjë çështje. Jo, nuk thash që ngritet çështje ose sepse nuk e di këtë aspekt ta shpjegoj unë më së miri se ku do të arrijë. Por nuk ju referova unë që nga ky fjalim ne do të veprojmë, jo, ne do të veprojmë për tema që i foli ky. Sepse ka shumë tema që tash 20 vite nuk është vepruar. Do dalë vërteta e syrit popullit? Do dalë vërteta e syrit popullit? Do dalë vërteta e rastit Dehari apo jo? Do të dalë vërteta e rastit Dehari? Dyjet. Po e përsëris do dalë vërteta. Po, s'pëkuptoj lë shkosh kërcënim. Tash ne nuk veprojmë institucionet e udhëhequra nga ne. Çish do të veproni se sot e pa ministrën e re të drejtësisë në vizitë në burgun në Prizren. Natyrisht edhe mesazhin e saj, më shumë simbolik se vizitën e parë bën atje etj. Por në anën tjetër na e dim se si funksionojnë ose se do duhet funksionojnë institucionet në vend. Kështu që nëse thu se ne do të veprojmë, ju jeni deputet, zonja është ministre, zoti Kurti është kryeministër, është pjesa politike. Atje më saktë atëherë, pra. Si do të veproni? Çka do të bëni ju? Për shkak se sistemi i drejtësisë ka ndorë këtë çështje, jo politika. Atëherë po e saktësoj edhe herë. Institucionet e Republikës në udhëheqjen e qeverisë Kurtit do të veprojnë. Ato institucione janë, institucionet shtetërore të cilat do duhet veprojnë edhe më herët nuk kanë vepruar. Do të ishte parakusht primar që s'pakut mos pengohej drejtësia në të kaluar siç është penguar deri me tani, që të filloj të veprojnë institucionet e sigurisë. Pra, unë e di që ka njerëz shumë të shqetësuar nga ky ndryshim. E di që ka njerëz të cilët janë të shqetësuar edhe nga qeverisja jonë, edhe ata njerëz të cilët janë të shqetësuar nga ligji i rëndi edhe ardhja e drejtësisë, po duhet të jenë të shqetësuar sepse kushdo që ka shkelur ligjin, kushdo që është përfshirë në ndërmarrje kriminale çdo nivel, edhe çdo formë profil, do duhet që të ishte shqetësuar të tillë. Sepse e dim shumë mirë që janë pushtetet të ndara ekzekutivi me gjyqësorin. Po duhet të jenë shqetësuara, sepse institucionet e Republikës Kosovës do të hinë veprim. Do bashkë. Po ju nuk mundet. Selimi keni pas sa keni qenë në opozitë kritika për sistemin e drejtësisë, për gjykatat. Për mos veprimi keni akuzu, i keni kritiku, i keni qujt prontor prokuror, prontor gjykatës etj. Qysh do të mundën tash të njëjtit nëse janë ata që nëpërmjet politikës, se politika nëpërmjet tyre në fakt e ka kap shtetin, i ka kap institucionet, çish do të mundet njëjtit që ti çojnë në fond disa çështje shumë të rëndësishme që do të pajtohen se janë absolutisht të rëndësishme, siç është rasti i zotit Dehari, por edhe të tjera që kanë zgjatur tash. Do të ishte gabim shumë i madh nëse do t'i ndanim me vite të prerë pra funksionimin e institucioneve shtetërore nga qeveria. Pra qeveria ka rol, edhe do ta luajë rolin e saj. Para nuk mund t'i shohim gjithmonë ndaras, si dy botat të kundërta se s'kan të bëjnë me njëra tjetrën, pra institucionet qeverinë edhe institucionet tjera shtetërore edhe ato institucionet që kanë të bëjnë me drejtësinë e sigurinë. Kështu që këto kanë ndërlidhje të veta me njëra tjetrën, do t'i ushtrojnë kompetencat e veta dhe do të veprojmë në kuadër të kompetencave qoftë qeveria, qoftë institucionet tjera. Nuk mund ta shohim shkëputshëm pra asnjëherë në gjë të tillë. Ne kemi pasur vërejtje, kemi dhënë vërejtje për mosveprim. Ne do ta bëjmë të kundërtën. Aty
ku ne kemi pasur vërejtje për që s'ka vepruar institucionet në kuadrat e kompetencave, do të veprojnë institucionet po ashtu në kuadrat e kompetencave. Po ç'është do të veprojnë, ç'ka do të bëni ju? Secili resor mjafton për shkak se, m'falni zoti Selimi, për shkak se ekziston Këshilli Prokurorial, i cili është përgjegjës për zgjedhjen e emërimet, shkarkimet të prokurorëve. Ekziston Këshilli Gjyqësor, i cili është përgjegjës për njëjtat që kanë bëjnë me gjyqtarët. E dim kush është në krye të Këshillit Prokurorial, e dini edhe ju. E dim kush është në krye të Këshillit Gjyqësor, që dini edhe ju. Kështu që nuk është aq e thjeshtë në kuptimin. Jo, se po krijohet përshtypja se kur tash ata që nuk kanë vepruar, që nuk kanë ndërmarrë veprime, tash na do t'i shtimë ndërmarrë veprime. Na i kemi ata njerëz atje, ata gjyqtarë, ata prokurorë, nuk mund t'i sjellim të tjerë. Domethënë ata janë sistemi tonë, ata paguhen nga taksa tona, janë të njëjtit njerëz. Për gjuhës që po flitni ju, po tingëllojnë shumë mirë frazat e juaj në bazë kompetencave, në bazë veprimeve, le të veprojnë e tjera. Por po flasim për një situatë jo të lehtë. Po flasim për një numër jashtëzakonisht madh të njerëzve që përbojnë sistemin e drejtësisë, shumë nga cilët nuk e kanë kryer, që po del punën e tyre me përgjegjësi. Pra, do të mund të flitshim situatë tjetër, po të kishit mundësinë që t'i zëvendësojmë, si më thon të njëjtit, po në këtë rast ata i kemi, apo? E do një veprim? Mo merrni një shembull çka? Me një shembull tregoj çish. Pikërisht ato çfarë thatë ju deri me tani. U hap ky emision me përshkrimin e shpejt të ekspozes të zotit Kurti në Kuvendin e Kosovës a ditë referuar pra programet qeverisës. Dhe përmendet një dimension ose një fakt të caktuar, të veçantë, që ishte vetingu. Po. A nuk do ta quhenit veprim, edhe a nuk do duhet të quhet veprim i duhur, vetingu në sistemin e sigurisë dhe drejtësisë në kuadër të kompetencave gjithnjë. Pra, krijimin e mekanizmi për veting do të ishte mundësia e parë ndër më kryesorët për të parë në veprim qeveria e ardhshme. Dhe mendoj se pasojë vetingut. Shumë 2 vjet. Jo, nuk pajtohem me Fidanin se 2 vjet janë pak për mu kry vetingu. Jo, thash është e kanë shtyr shumë. Jo, përse ndoshta pak më vonë me nis më herët. Po flasim jo vetëm për sistemin e drejtësisë, po edhe për dogana edhe për administratë edhe për janë disa institucione që do duhet të nënshtrohen verifikimet sigurisë pa vetingut, dhe janë po ashtu disa veprime kohore që janë pas tjetrës. Sepse ne paraprakisht duhet krijojmë mekanizmat, të cilat do të jenë mekanizmat kombinuar, ku do të në kuadrat e gatishmërisë së tyre do të inkorporojmë në këto mekanizma edhe partnerë ndërkombëtar në fushat veçanta. Pra, do një kohë dhe mendoj që faza 2 vjeçare do të ishte një fazë e pranueshme që ne s'paku të kishim rezultatet e para, ndoshta, madje edhe jo përfundimtare, sepse ky do të jetë proces në vazhdimsi. Pra, a nuk do të quhej veprim pikërisht veprimi i krijimit të këtij mekanizmi dhe këtij procesi, përnisjes së këtij procesi, që është shumë i nevojshëm. Dhe të jeni të sigurt që ne nuk do të marrim vendime gjyqësore, por ne, pra po flas ne, qeveria e Kosovës, do të veprojnë në drejtimin e saj, në kuadrat kompetencave të saj, në kuadrat planet qeverisë që ka bërë publik para dhe pas zgjedhjeve, dhe kjo do të kishte dhe do të ketë rezultate të menjëhershme në fushën e drejtësisë. E si pasojë këtyre rezultateve për fushën e drejtësisë, ne do të kemi drejtësinë këtë vend më shumë se sa kemi kultivuar deri tash. Pra, me që dashët si do veprojmë, ja, njëra për mënyra si do veprojmë është kjo. Por është edhe tjetra, është edhe ana tjetër, është edhe aspekti i ana tjetër, pra ne përveç se do të veprojmë në kohën e duhur, ne nuk do të bëjmë veprimet e paduhura siç kanë qenë në të kaluarën. Jo përmendet Këshillin Prokurorial. Edhe më njëherë më shkoi e batuta, unë nuk kam konkurruar. Pra, as nuk duhej se ta kujtonim edhe një herë se si kemi ardhur deri këtu, se si janë krijuar këto mekanizma që ndoshta janë tash për tash të ligjshme në kuptimin e formalitetit, por sa janë legjitime dhe mënyra se si kemi ardhur deri këtu, besoj që mjafton për t'i kujtuar disa afera. Vjen Shon Lumezi, vjen Elezi, në koshë ka mund shkoj Lumezi, mund vijë Elezi, çfarë problemi ka? Po, e kam fjalën të çastë se na po pyesim qysh. Nëse është kjo çështje shkoj Lumezi vjen Elezi, ne po flasim ristrukturë të njëjtë, pra. Po tash ka qelluar emëruar deri tash, jo, shembull po flas. Nëse shkon kjo çështje se dit Kurti që të bëjë emërime edhe në Këshill ose të ndërhyjë aty në emërime dhe të marrë veprime sikurse që ka ndodhur deri tash, për çka ju e përshkruat, nuk po flasim për një ndryshim ose për një diçka që ka marrë dhe re në sistem drejtësisë Kosovë. Çështja është që ajo çfarë merre po kërkon, po dhe na besoj këtu është
çka është ndryshin i qase prej këtyre që kemi pa deri sot, sidomos në këtë pjesë që sapo e përmendet? Shkon Lëmezi, vjen Elezi, mund tjetë edhe kështu. Po mund tjetë edhe pikërisht fjala për të njëjtit njerëz. Unë mendoj që duhet shkoj Lëmezi, sepse se ka vendin aty, dhe mendoj që padrejtisht është largu Elezi. Okej. Edhe mendoj që është korrigjim, pra, është korrigjim që do duhej mekanizmat e caktuar, të veçantë, të thyrë për këtë tim ta bënin këtë korrigjim. Dhe këtë nuk mund ta bëj kryeministri me një urdhëresë, por kushtet dhe rrethonat, pra të kryuar të reja do ta bëjnë që tik Lëmeza të vjen Elezi. Po e përdorim si shembull sepse ka shumë Lëmeza që duhet ikin, ka shumë Eleza që duhet kthehen. Tash, normalisht që jo rrallë herë është shtrohet një pyetje, s'pa them që është retorike, çka bën ti, çka bën ti, çka bën ti. Ne çka bëjmë ne? Kryejmë detyrat tona. Mjafton ti kryen detyrat, secili ta kryej detyrën e vet. Secili ministri ka kompetencat veta ta bëj punën e vet. Kryeministri ta bëj punën e vet. Edhe këta të jenë si bazament që institucionet e Kosovës të jenë edhe të motivuara edhe të shtyra në mbrojtje të ligjit për ta bërë punën e vet dhe di që perfekte nuk ka asgjë, por mjafton që Kosova ta ndrojë kohën dhe të jetë në kohën e duhur zhvillimit, e në atë kohën e duhur zhvillimit jemi shumë të vetëdijshëm që ka shumë punë për të bërë. E kemi thënë ndoshta edhe në këtë studio, edhe në studio tjera, që nuk fillon, pra nuk ndodh mrekullia ditën e parë qeverisës, por nis ndryshimi dhe ndryshohet kohja e ecjes së gabuar deri më tani. Prandaj dim që kemi shumë punë, madje jo vetëm 2 vite për procesin e vetingut, por edhe një mandat nuk do të jetë i mjaftueshëm për të kryer shumë punë që kanë këta mbrapa. Proces 2 vite nëse kish kuptuar besoj. Si kod fillimit. Si kod fillimit mos pritet deri në 2 vite që të fillojë kanë fjalën. Të fillojë më shpejt. Sepse në 2 vite është proces që unë nëse kam kuptuar në fjalimin e tij. Ta Fidan nuk mund të më marrë as me shkumë. Jo, është po flas si proces. Domethënë si proces vetë kanë dyshime për procesin se si funksionon komplet drejtësia. Komplet sistemi drejtësisë. Fjalimin e tij zoti Kurti ka thënë deri në 2 vite. Nëse kam kuptuar drejt. Procesi i vetingut. Do të fillojë procesi i vetingut. Fidan, përbes me 4 muaj. Krijimi mekanizmave. Vetëm çonë jo, që kërkojnë të bëhet më shpejt, sepse ka nevojë më më shpejt. Ne ç'po bajtona më u bë. Po veç me bë me çata njerëz të cilët këta nuk po i besojnë se po thonë që nuk kanë konkuru. Ne vetëm si është teloshe në rast se si diskutim do shta me sqaru sepse zoti Selimi përmendja ju duket ndryshim vetingu, absolutisht po. Po paramendoj sikur të kish filluar para 2 viteve në qeverisjen. Po, si proces, po. Po, sot do të ishim në këtij procesi. Pra ne pavarësisht afatit kohor dhe këtë nuk e përcaktojnë. Po gjithmonë bazuar edhe në përvojat rajonale, një subjekt apo një pjesë e opozitës do mbetet gjithmonë e pakënaqur, do ketë njerëz të pakënaqur që mendojnë që pikërisht ju jeni duke i vendosur njerëz të juaj, njerëz e atyre mund të përjashtohen nga procesi vetingut, gjithmonë ka praknaci të tilla bazuar në zhvillimet në rajon. Ka ndodhur një proces i vetingut në Kosovë, në Shqipëri është me fakun është para parë procesi i vetingut. Jo, ka ndodhur në fakt një proces i vetingut nuk është ka qenë shumë publik, ka qenë vetingu për pjesëtarët e Forcës së Sigurisë Kosovës. Po edhe në sistemin gjyqësor, edhe me sistemin gjyqësor në kuadër të pakosatisarit ka pasur proces të vetingut. Ka pasur, pra, po ashtu. Ka pasur edhe një proces i verifikimit të sigurisë brenda Policisë Kosovës. Po. Cilin proces verifikimit e ka bërë Agjencia e Kosovës për Inteligjencë. Nuk them që ka qenë i suksesshëm. Madje në atë kohë edhe nga pozicioni opozitar e kemi paralajmëruar për fatkeq që është i destinuar për të dështuar për shumë aspekte, qoftë teknike, qoftë për te teknikën atë kohë kemi thënë që ka probleme. Edhe si keni pranuar ju si antar komisionit, ju nuk keni qenë zoti Selimi nëse nuk gaboj. Antar e komisionit parlamentar. Jo, s'kam qenë asnjëherë pra. Antar e komisionit s'patëm pranu me u verifikuar. Ekziston arsye tjetër politike. Po dhe po s'patëm pranu, më kujtohet zoti Kup Krasti që do thonë kush janë ata njerëz që duhet më verifiku mua ose më thon po flasim për një proces atë që përmendi Ermali, çka garanton që ka përmend si procesi merr kohë. Për shembull, verifikimi i sigurisë në kodin e Policisë Kosovës ka qenë një proces goxha voluminoz, por ka pasur defektet e tij. Pra ne duhet të shohim se çfarë ka ndodhur. Ka ndodhur spaku i përmendëm 3 herë që ka ndodhur vetingu e 3 institucionet, qoftë në FSK, qoftë në sistemin gjyqësor, qoftë në Policinë e Kosovës, të shohim cilat kanë qenë përparësitë, mundësitë edhe të metat e atyre proceseve, të bashkojmë. Edhe mendoj që sepse një proces kanë kryer vetëm ndërkombëtarët, procesin tjetër kanë kryer vendorët, pse të mos jetë edhe bashkuar të ardhmen. Por çka është e rëndësishme është i nevojshëm. I nevojshëm për të ashliruar sistemin e drejtësisë dhe të sigurisë prej kujdo që nuk e ka vendin atu. Nëse dikush e ka vendin, sepse kjo nuk paragjikon që ne tash duhet
të i futemi së pastrimit në rrafshin politik ose rajonal ose etnik ose diçka të ngjashme. Jo. Të bëhet një verifikim edhe të jemi të sigurt se kush po na gjykon, të jemi të sigurt se kush po na mbron, të jemi të sigurt se kush janë institucionet që kaq delikate siç është policia dhe drejtësia në Kosovë. Armend? Po, kam dy pyetje. Zoti Selimi më kujtohet gjatë fushatës parazgjedhore ju shkonin në Skenderaj dhe një prej deklaratave që ju thoni është që së shpejti do të ikun manipulantë e luftës dhe do të vinë veterantë e vërtet. Ndërkohë që sot është raportuar që ju keni dorëzuar një flamur të QK-s zotit Kurti. A konsideroni ju veten si veterani i vërtet tash në qeverisje, edhe se i komentoni zërat që thonë që komandantat e luftës, kjo nuk ishte vetëm edhe një proces i thjesht zgjedhor, po ishte edhe fundi i komandantëve të luftës. Kjo funa shumë gabim. Po vetëm të që Po patë mundësi ma kujtoj atë fundit sepse jo ta rikujtoj unë se kena me fol pikërisht. A është fundi i komandantëve në politik ky proces zgjedhor i 6 tetor? Pyetja e dytë është për AKI-n dhe tha mirë që ma rikujtove, ka pas një emërim të shefit të AKI-s edhe inspektorit AKI-s, edhe ka pas debat të thotë që t'jeket ky elementi i verifikimit sigurisë, sepse potencialisht është keq përdorë dhe mund të keq përdorë edhe në pasim. Cili do t'jetë pozicioni i qeverisë Kurti karshi emërimit të zotit Gashi dhe zotit Ramadani? Pikërisht në herën e fundit kur kam qenë në këtë studie kemi trajtuar mas zgjedhjeve. A ka qenë mas zgjedhjeve. Do të kthem. Po krijuar qeveri. Po. Si ishit fort sigurt apo krijuar? Kishte do dilemën. Ama gjithmonë kemi besu. Po. Besoni, më shumë të beson të ishte slogani i LDK-s se sa ju. Prandaj ju besoni që erdhi dita. U dash më bë me sloganin e LDK-s për të ndodhur kjo. Sa i përket duket ishte një frazë që edhe në dhimbte pak, është fundi i komandantëve. Ju, sepse këto zgjedhje nuk kanë qenë zgjedhje për të rrëzuar komandantët nga pushteti, përkundrazi. Këto zgjedhje kanë qenë për ta ndodhur ndryshimin që ndoshta shumë prej tyre në emën të kaluarës në opozit subjektet të cilat kanë dalë nga lufta. Nuk ka dalë asnjë subjekt politik nga lufta, as PDK-ja, as OAK-ja, as AKJ-ja. Nuk kanë dalë as zyrtarisht, as në aspektin përmbajtësor. Pra as formalisht, as përmbajtësisht. Po do të thonë që PDK nuk është parti e luftës. Asnjë parti në Kosovë nuk është parti e luftës. Edhe është manipulim, është gabim, sa herë e kemi trajtuar, gjithmonë kam të njëjtin qëndrim, siç kam pasur në 2001-ën kam edhe sot, nuk ka parti të dalë nga ushtria shqiptare e Kosovës. I vetmi mekanizëm i dalë nga ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë trupat e mbrojtjes Kosovës, të cilët janë demobilizuar në vitin 2008 pas shpalljes së pavarësisë, 2008-2009 pas shpalljes. Struktura zoti Selimi e dyta, asnjë subjekt struktura UÇK-s u kon PDK. Jo, duke përfshirë dhe ju si ministri i përkohshëm, i qeverisë së përkohshme. Kam qenë PDK asnjëherë. Po mirë, është emërimi ka ndodhur realisht prej pjesës më që pastaj kanë dalë në Partinë për Prosperitet Demokratik në fillim që ka qenë, prandaj është quajtur si pjesë edhe e mbroj me këmbgulsi që parti dalën nga lufta ushtrisë shqiptare e Kosovës, respektivisht nga lufta UÇK-s nuk ka. Po çuçi emot zoti Selimi po na shpjegon. Emoti me përmbajtjen e tyre, sepse nuk janë, pra UÇK-ja nuk është e fokusuar qoftë me njerëz e saj vetëm një parti subjekt politik. Komandant të UÇK-s, ushtar të UÇK-s, njerëz që duan dhe kanë dashur UÇK-n, nuk janë vetëm në PDK, vetëm në AK, vetëm në LDK, vetëm në vetëvendosje, vetëm në nismë. Ka kudo. Po fillim kanë qenë. Ja, në fillim. Mbi 80% e sabit përgjithshëm e ki pas në PDK-s. Atë lutem, pra, më lejo ta kujtoj legislaturën e parë. Me shëhtur në PDK. Me lejo ta kujtoj në legislaturën e parë. Deputet në Parlamentin e Kosovës të PDK-s kanë qenë më pak se sa 10. Që kanë qenë luft. Deputet. Luft? Po. Okej, po. Pero të votuar diçka. Edhe herë, më pak se 10 deputet, nuk sa ka pas 30 deputet ka pas, më pak se 10 kanë qenë të luftës. Por tendenca për ta përvetësuar UÇK-n, për ta përvetësuar vlerën e UÇK-s, edhe për të luftuar të tjerët me këtë vlerë, është një tendencë e gabueshme edhe pa pranueshme për mua. Prandaj edhe këto zgjedhje nuk kanë qenë zgjedhje kundër kërkujt për shkak të kaluarës tyre, kanë qenë zgjedhje të cilat kemi fituar për shkak të tashmes së tyre, e tashmja tyre
tashme është qenë zgjedhje kundër atyre që i kanë keqpërdorur në emën të luftës, zotë Selimi. Po për të tashmen e tyre. Na duhet më pajtu se këta njerëz kanë qenë luftë, kanë qenë komandant luftës. Edhe unë kam qenë Shumë mirë luftë. që kanë qenë. Unë absolutisht e vlerësoj kontributin e gjithë secilit që ka qenë luftë, absolutisht ka qenë obligim, mirë po. Imer, nuk kemi qenë kundër tyre për të kaluarën, kemi qenë kundër tyre dhe vazhdojmë për të tashmen. Jo vetëm për të tashmen, po për 20 vjetëshin deri tash. Prandaj për pas luftën. Absolutisht. Për shkak se në emën të luftës jo mbo plot gjona të këqija. Pajtohem. Në emën të luftës jo mbo plot krime, mos harrojmë. Në emën të luftës jo mbo plot hajni, në emën të luftës jo mbo plot idiotizma. Kështu që në emën të luftës njerëz janë pasunu. Gjomat një komandant lufte, për këtyne që janë politik, që nuk ka miliona, që nuk ka villa, që nuk ka shtëpia, që nuk ka toka, që nuk ka banesa, vjen keq. Nëse vetëm ta përfundoj, nëse hyjmë vetëm deklarimin që vetë e boni në formular të agjencisë antikorrupsion, që kërkush nuk e verifikon ato. Është ai rastësisht 2-3 prit e di që është verifikuar, duhet mundru ligji, besoj që pajtojmë. S'po në herë më verifiku, besoj që pajtojmë me këto. Unë ka rashorti më verifikune. Jo rastësisht, janë këta që janë të pasun, jo rastësisht. Njerëz kur i shohin këta, po flasin po lidhen me luftën se këta gjithmonë ta bin luftën. Për shembull, ja dorëzuat zotit Kurti flamurin e UÇK-s ta zom. Diskutojmë. Do më thonë, këta njerëz, tash, opozita po kërcënon me UÇK-n, po kërcënon me luftën, kënd po e kërcënon? Mas 20 vjete, këta njerëz që janë pasunu në emën të luftës, që kanë bo plot zeza në emën të luftës, tash po kërcënojnë me luftën. Lufta e ka UÇK-ja, lufta UÇK-s, e ka vendin e ndërum në historinë e popullit shqiptar. Edhe duhet, më fal lutem, duhet që ta ketë, vetëm duhet që ta ketë edhe mbrojtjen me ligj që i takon. Por vetëm nëse shohim numrin e veteranëve, mos shkojmë atutje, vetëm nëse shohim gjithë ato që ka absolutisht, po mos më thoni që vota e njerëzve nuk ka qenë edhe kundër komandantëve të luftës. Absolutisht ka qenë kundër dëbamave të komandantëve të luftës, pas luftës. Kundër abuzuesve, kundër mashtruesve, ndoshta. Por nuk duhet kuptohet që ka qenë lufta vota kundër komandantëve. Ka qenë vot kundër luftës, nuk kem ka thënë bëni dallimin. Bënë dallimin, kërkush nuk ka votu kundër ose pro Rexhep Selimi gjatë kohës sa ka qenë komandant luftë, po kanë votu kundër ose pro teje dhe tjerëve për ato që i keni bërë mas luftës. Dëgjam. Lutem, duhet me kuptu si tillë. Kundër komandantëve, ka komandant abuzues zotë Selimi. Dëgjam, ka edhe shumë madje. Pa mirë, është njëta gjë çfarë po thotë Imer, apo jo? Ka edhe shumë madje. I kanë dëshku ata komandantë që kanë dëshku pikërisht në mbrojtjet e asaj vlerë UÇK-s i kanë dëshku ata që kanë abuzuar me UÇK. Sepse ai që ka votuar për këtë ndryshim e dën më shumë te UÇK. Madje edhe mbron UÇK ndoke mos i lën këta që ta abuzojnë më shumë. Shumë mirë. Nuk është retorik, po ta them sakt, sepse ka njerëz me emra e me mbiemra të cilët tashmë janë edhe duke përgjigjur para drejtësisë për abuzime të tilla. Kështu që vota e ndryshimit nuk është vot kundër komandantëve, sepse kjo është nuk guxojmë i përfshi kurrë. Sigur vetëm një të mos jetë e tillë, pra nuk është vot kundër komandantëve, është vot kundër këtij pushteti, i cili përveç tjerash e ka përdor edhe luftën e UÇK-s. Sa është kundër atyre komandantëve që u bën milioner. Prandaj unë thash nuk kam çka ti heki, s'po kam kohë korrigjoj madje. Imerin sepse është i sakt. Por kjo tashmë nuk ka logjik zotë Selimi, është i sakt, ne thonë se është vot kundër komandantëve. Këtu s'po shkon diçka. Jo, nuk është vot kundër komandantëve. Po ti po thosh ti sakt, apo jo? Është i sakt ai që tha që ka njerëz të cilët kanë abuzuar. Ne çka kemi të thonë, edhe çka po thotë Imeri më interpretuar tani. Jo përmendet deklarimin e pasurisë, a përmendet? Të që fakt do të më nal. Po është mirë me bë publike deklarimin e pasurisë. Unë kam bërë deklarimin e pasurisë 4 herë, jo 4 herë, në 4 mandate për çdo vit. Unë e konsideroj shumë jo serioz mënyrën që është bërë deklarimi i pasurisë. Ja. Nuk është problemi të na mfal, nuk ka problemi të na çka deklaroni në agjencinë antikorrupsion. Na e dim se ato çka nuk deklaroni janë kryesorët, zotë Selimi, lutem. Prandaj këtu desha me dal. Në emën të vllaznive, të motrave, të tezëve, të hallave, të kushërive, tash i shkon kjo punë. Lutem shumë. Përbes. 1 minutë. Më shep u kam. Po çdo pornoj edhe unë, tash nuk pornoj ti. Për çata që vizmon edhe ti do të di këto gjëra. Edhe unë pornoj çdo. Ama mos e përmend deklarimin e pasurisë. Pse nuk fokusohemi te ai i cili spoku ato çfarë ka deklaruar? Spoku ato që ka deklaruar nuk merrem me ta. Mirë ti deklaruar zotni. Në vitin e parë deklarova kaq, në vitin e 2 fishin, në vitin e 3 3 fishin.
Pra edhe me do të mjaftonte vetëm ai që ka deklaruar që ne ti hapim sy se ku I morën këta njerëz. Kush më u marr? Dhe anën tjetër po. Problemi është që nuk ka veprim institucional. Po ne kemi një ligj tash në procedurë. Po, shumë ligje të mira kemi, po mirë, por na kemi ligje, kemi premtime, kemi draft ligj, do ta bëjmë ligjin për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Por ne duhet ta justifikojmë. Unë kam pasur një rast gjyqësor me një media, të se s'duhet përmenem, I cili për një moment saktuar me ka quajtur milioner. Dhe në kam sfidu. E kam sfidu me deklarimin e pasurisë, por jo vetëm, që jam e 104 në Parlamentin e Kosovës. Një minutë, është halasht në proces. I cili jam I renditur I 104. Dhe ju mund të thoni, ti këtë deklaruar. Dhe unë kam sfiduar ata dhe sfidoj opinionin. Nëse nuk është kështu, si që kam deklaruar unë, Po flet për Gazetën Ekspres dhe emisionin, për me qenë konkret, sepse është për shtabin e milionerëve, se ai është transmetuar edhe në radio televizionin Dukagjini. Po, e mirë atë pra. Pra, unë I kam sfiduar edhe atëherë, nëse nuk është kështu, verifikojeni, me gjithë mekanizmat, atëherë unë jap përgjegjësi politike, morale, penale, çfarë doni. Dhe ka hesht, kaq. Pra, nuk është që të gjithë njerëzit e UÇK-s që janë politik, janë milioner, janë të pasur, sepse ke shumë njerëz në Kuvendin e Kosovës që kanë qenë edhe kanë vazhduar dhe vazhdojnë të jenë deputet madje oponent mi. S'po I përmani me emra, oponent tonë, kundërshtar politik, të cilët kanë qenë luftë, kanë qenë komandant dhe sot nuk kam çka t'ju them për asnjë euro që kanë pa meri. Edhe të tjerë, të cilët nëse u amblell këta ardhunat prej vitit 2000, kur jonë marrë hinë politik, kërqysh nuk na del hesapi që jetojnë në shtëpi milion, Selimi. Qysh del hesapi? Punën e parë, që kanë boton jetën? Punën e parë e kanë politik. Ministër, deputet, zyrtar, në qeveri e tjera. Absolutisht. Pra, është qa që thjesht se verifikimi juj, për institucioneve, nuk jam gjykatës. As nuk jam prokuror, as nuk jam agjencija antikorupcion. E kuj për I drejtuash atër? Institucioneve, se këtu nuk na shohin vetëm qytetarë të rëndom, por na shohin edhe përgjithësi institucioneve. O shumë e lehtë, vetëm po them, lutem, vetëm po them. Llogaritë rrogën e Rexhep Selimit prej vitit 2000. Prandaj po them Imer bëja. Absolutisht. Dejnë për 20 vjetë, sa I ka rri? Jo, është bë, në media është bë, dhe juja ka levizin ka 2017-18, ka shtim 2019, edhe juja ka shtim, po. Ka zbriti, asë në shtim. Ja, kur, për 2017 që jena me këqyrë kështu. Pas zbriti. Pas tash po moj me bo, gjykasin tash me bo. Bëja publike. Publike është, po mos ta upim emisionin të ja pjesë. Ka zbriti, fiks ka zbriti. Jo, për 2017 Armend, nëse po pengojnë që po flasin këta, po, një përgjigje konkrete. Ju e thoni që jeni veterani vërtet. Supozojmë që është ashtu. Unë s'jam veteran fare, se për djeni formalisht, sepse s'kam aplikuar fare. Sepse ju e thoni në një deklarat, po s'është me rëndësi. Ajo që ka është të rëndësishme është që në kuadrë të devalvimit total të vlerave të luftës, ka qenë edhe skandali I tmerrshëm I veteranëve të luftës. Zoti Perrit është një autor, e shkruani libra, I të referohet edhe ty, edhe disa kolegëve tu, që më herët keni deklaruar që nuk ka pas midis 12 mas larti 20.000 ushtarë. Njëtën gjë thamë sot. E thua edhe sot? Po. Kështu që herë Perrit... Nuk e di që pas kam thonë atëherë. Po. Që kam thonë atëherë, njëtën gjë thamë sot. Okej. Se kur se kam thonë, ndryshe për asaj çfarë ka qenë. Po, mirë, pyetja më është. Nëse kam thonë ashtu, shko lexoje, a ka qenë deklaratë publike? A kam demantu? Jo, ashtu është. Po të referohet ty, zoti Thaçi dhe disa të tjerëve që në fakt numri më të lartë që thotë është 20.000. Në rregull. Atëherë, tash kemi pas 80.000 aplikacione midis 60.000 janë pranu. Cili do të jetë veprimi konkret që qeveria juaj do ta ndërmerr për ta pastruar emrin e luftës? Në atë parë, pavarësisht që ka proces gjyqësor, po zhvillohet një proces gjyqësor për këtë çështje, unë duhet ta përsërisë një herë atë çfarë pas kam thënë edhe çfarë në fakt kam thënë në vazhdimsi. Kur ushtria shqiptare e Kosovës do doja, po s'ka pasur më shumë se sa 20.000 ushtar, pra luftëtar të saj të përfshirë në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Nuk ka pas për te 20.000. Nuk ka pas për te. Nuk dalin në asnjë mënyrë. Jam shumë I sigurt por nuk dalin për te 20.000 luftëtar në njësitë operative dhe shtabore të ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke përfshirë që nga shtabi I përgjithshëm, 7 zonat operative dhe komanda të tjera mbështetëse. Pra nuk shkon, do t'i donim në atë kohë, kemi pasur shumë nevojë, por nuk kanë qenë. Në anën tjetër, që ne nuk duhet t'i
të përzim. Në anën tjetër ka pasur njerëz shumë fish më shumë se kaq, të cilët janë mobilizuar në forma tjera jo ushtarake për ta ndihmuar që kanë. Qoftë me ndihma, qoftë me lëvizje të ndryshme. Pra, du ta ndajmë këtë, që t'jemi shumë të qartë se çfarë do të thotë definicioni veterani i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra, veterani i ushtrisë shqiptare të Kosovës do duhet ta kuptonim siç në të vërtetë është një luftëtar i përfshirë në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, në kohën kur ka ndodhur lufta dhe në hapësirën ku ka ndodhur lufta. Mirë. Do të kaq në kohën e hapësirë edhe nuk shikojmë jashtë që dalë. Por ona tjetër, çfarë ka ndodhur pastaj? Më fal që ndoshta po i mbetëm bërë shikues. Çfarë ka ndodhur pastaj? Ka ndodhur pastaj një proces. Pra, sepse në mor disa incisur me këtë, fillimisht komandante UÇK-s, komandante zonave kanë sjell listat e veta që kanë qenë shumë më pak sa pa thamon. Që arkivat e tyre nuk gjenden kërkon? Po nuk gjenden kërkon. Pastaj ka ekzistuar një institucion brenda trupave të mbrojtjes Kosovës i cili ka administruar këtë. Dhe pastaj ka të cilët janë përgjegjës për zhdukjen e këtyre arkivave? Ndoshta s'po them zhdukjes, ndoshta nuk kanë zhdukje, dikun ekziston ky arkiv. Po ku? Nuk e di. Nuk e di sepse duhet të jetë pyesin personat e veçantë. Sipas komisionit kjo listë është zhduk. Nuk e di nëse është zhdukur, por është shumë keq nëse është zhdukur. Sidoqoftë, unë po tregoj fakte. Dhe pastaj ka shkuar duke aplikuar, duke u rritur ky numri dhe ka rritur dikon në një fazë të caktuar numri afër plus minus 30.000. Dhe si nevojë për të verifikuar këta 30.000, të cilët si pasojë do të duhet të zbriste numri, është formuar një komision qeveritar për verifikimin e listave, jo për shtimin e listave. Në vend që të verifikoheshin ata që kanë qenë pa drejt, pra deri 20.000, ka ndodhur e kundërta dhe ka filluar abuzimi. Dhe këtu në bëj përgjegjës këdo që nga krerët e komisionit, deti ai që ka dhënë deklaratë të rreshme për një vepër kundër për shkelje, për një vepër penale, pra e parapom edhe me ligjin e veteranëve, pra kundër atij ligji i cili ka deklaruar rreshëm ose ka dhënë vërtetim rreshëm. Kështu që kushdo që ka dëshmuar rreshëm ose ka sjellë dokumentat të rreshme për të fituar nga statusi veteranit, edhe me ligjin aktual është vepër e dënueshme. Çka kemi bëju? Përdesa ka qenë komision qeveritar, pra SPAK-u, qeveria e Kosovës, do duhet që nga ky pozicion, nga kompetencat e veta, të fillonte një riverifikim, do t'ja sugjeroj, të filloj një verifikim, e di që është i dhëmshëm, krahasuar pra në tërësi të riverifikohet. Krahasuar me këtë, është sikur një herë kur e thyn dorën, e ngjet keq dhe dhem për zdyti shumë më shumë kur e them. Për zdyti për ta vënë në vend. Në anën tjetër, paralelisht me këtë, do t'i sugjeroj qeverisë që ta sponsorizoj, nëse jo mund të lidhen ku vend, plotësim ndryshimin e ligjit aktual, brenda se cilit do të korrigjohen shumë shpraztira, të cilat i kanë mundësuar abuzuesit e përgjigjet e tilla, sepse ka shumë njerëz të cilët kanë shfrytzuar edhe shpraztirat brenda ligjit ekzistues. Dhe më falet, ju kujtoj veç për një sekond vogël. Ju kujtoj se unë në Kuvendin e Kosovës, kur ka ardhur ky ligj, kam kërkuar që në ligj të jenë të përshkruara kriteret. A ke votuar çat ligj? E kam votuar. Por kam kërkuar që unë do të votoj, por do duhet që të përfshihen kriteret. Madje kam pasur shumë presion, ka njerëz që sot ankohen, duke përfshirë do vazhdoj të mbes veterantë. Kam pasur shumë presion, duke edhe thirrje publike që ta votoj këtë ligj, megjithatë mangësi, ndoshta s'kam pasur aq mundësi sa të dalë, sepse do të isha keq përdorur. Do të isha keq përdorur kundërshtimi jam. Të jetë edhe brigada San Prishtina. S'ka pasur brigada San Prishtina. Janë pjesë. S'ka, më fal. Ata ti numroj? Shtria shqiptare e Kosovës ka pasur 7 zona operative. Zona operative, por ka pasur 4 brigada. Njerëz që kanë kontribuar në vendlindja thret, që kanë bërë grumbullimin e vjetër. Janë veteranë. S'janë veteranë. Po veteran do të thotë, fjala veteran do të thotë një luftëtar i përfshirë në një ushtri caktuar, në një luftë caktuar. Në Zvicër nuk ka pasur luftë. A janë këta njerëz të vendlindjes thret në Unë mendoj që është një zgjidhje. Do t'ja sugjeroj kujdo edhe ekipit, pra është një zgjidhje për këtë. Do duhet ndaheshin në vite të qartë veterantë dhe të mobilizuarit, sepse veterantë luftës janë, siç thash, ata të cilët janë përfshirë në njësi ushtarake, në një luftë caktuar, në një zonë caktuar. Kurse njerëz të mobilizuar për ushtrinë shqiptare e Kosovës ose për shërimin e Kosovës ose për luftën e Kosovës mund të jenë kudo. Pra ne duhet thjesht të ndajmë të mobilizuarit për këtë luftë dhe veteranët. Kështu i ndan bota, nuk kemi nevojë ta shpikum ujin e nxehtë sepse a është diçka jo, vetëm ashtu pak a shumë i kanë dalë ligji në
fillim, po pastaj gjithë i ka fut komisioni veteran luftar. Absolutisht. Po, nuk është nda me viset ashtë kjo. Jo, dëgjom, nuk ka qenë, ideja ka qenë që me vlerësu kontributin e gjithë të cilit, po jo gjithë me i marë mjete financiare. Tash nëse unë jam marrë atje, shkruan kështu. Me këtë logjik po them. Për kriterat, në asnjë vend në ligjin për vlerat e luftës për veteranët, nuk shkruan, nuk është për kufizimi. Ju e dini kategori kush marrë me strukturën e ligjeve, kërku nuk ekziston për kufizimi veterani i luftës së Shtrisë Shqiptare të Kosovës. Pra as si për kufizim nuk ekziston, janë kujdes që të mos jetë as si për kufizim, sepse po të jetë si për kufizim, pastaj mbi këtë për kufizim do të dalin edhe kriteret. Pra ekziston veteran luftëtar, veteran pjesëmarrës që janë për mua terme jo adekuate as për luftën tonë, as për luftën tjetër. Fidan. Do kjo bëu me qëllim për fshi sa më shumë. Është bëu me qëllim për të manipuluar. Se po shihet rezultati. Fikse Selimi, para se kalojmë te temat, po lidhem te ky veteran i vërtet me kolegun Muja që të pyeti për flamurin. Po më intereson në çfarë simbolike cila ka qenë ideja e kësaj porosie, kujt ke dashur më shu porosi sepse përpara zotit Kurti i cili nuk ka qenë në frontet e luftës, kishte pas shumë bashkëpunëtar të tjerë kryeministra. Mushkolaj, Hashim Thaçi, ki edhe Kadri Veseli në krye të Kovendit, cilët nuk i vizitove si bashkëpunëtar me dorëzuar një flamur të UÇK-s. Pse vendosëm ja bë pikërisht këtë gjë Albin Kurtit? E para, pse nuk ka pas mendon asnjëherë flamur të UÇK-s në zyrën e kryeministrit, apo e dyta, kene dashur m'ia uru në një formë tjetër të veçantë bashkëpartia kujtoj sekretarit të postit. Në të parë se s'kam qenë më herët, unë... Se si keni dërgu më herët dhe bashkëpunëtarëve tjerë. Është e kuptueshme. Po flas në cilësinë e bashkëpunëtarit. E kuptoj oponentën politik që jeni në skenë, por në të kaluarën. Pse se bëhet më herët? Në të kaluarën asnjë kryeminist nuk e kam pasur, për herë të parë kam kryeministin e subjektit tim politik në pushtet. Ka shumë rëndësi, pse jo. Unë kryeministin tim. Unë s'po i ndaj kështu. Unë të pyeta në cilësinë e bashkëpunëtarit. Atë ka shkuar në Ermendja. Unë dje kam qenë. Me shku në zyret kryeministrit Haradinaj se tash më thashit dhe më thon, "Okej, kjo është një dhuratë simbolike nga një bashkëpunëtar, në të cilën e kërkoi ta mbanë në zyre, siç e kërkove zotit Kurtin para dia kur ja dorëzoi." Po, unë mendoj që ndoshta dhuratë s'po mund ta quaj dhuratë sepse nuk është dhuratë flamuri. Flamuri është partija e dhuratës. Është simbolik, një simbol të cilin ju e keni mendoj që ka qenë simbolika më origjinale që unë mund t'ja dorëzoja një dhuratë ose një shenjë kryeministit të Kosovës Albin Kurti, me të cilin kemi ardhur deri këtu tash edhe 2 vite në subjekt politik, lëviza vendosje, por edhe me të cilin jam takuar në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Cili ka qenë kontributi i Kurtit në UÇK? Kontributi Kurtit në UÇK. Po, cili ka qenë? Flamurin që edhe. Po, nuk kam të drejtën të jap medalje. Jo, bre, s'kam drejtë asun. Unë vetëm po bëj pyetje. Por mendoj që ka qenë vlerësimi juaj, cili ka qenë kontributi i tij në UÇK që e bë të gjithë që edhe flamuri. Ka qenë edhe shumë i madh madje. Po, shpjegimin nëse mund të më dhon. Vlerësimi kuptohet. A le të përgjigjem tash. Po. S'po ta kam këtë drejtë. Pra, mendoj që ka qenë simbolika më origjinale që unë kisha mujt dje edhe bashkëftarit tim, edhe kryeministit tim, edhe bashkëpartiakut tim, që adhuroj, edhe t'ja uroj. Pra, urimi më origjinal më ka dukur që t'jetë një flamur i UÇK-s, me të cilin në flamur jemi takuar edhe bashk në vitin 1999 në Drenicë, në Berish, në Drenicë dhe në vende tjera. Pra, ju thët cili ka qenë kontributi i Albin Kurtit, ai ka pasur detyra sakta në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, me gjithë gatishmërinë e tij, të cilën gatishmëria e dëshmon. Kadri Veseli tha ka ikur, është dorëzuar. Me gjithë gatishmërinë e tij, gatishmërinë të cilën e dëshmon edhe komandanti i zonës operative të Drenicës, Ermal Selimi, e thot në studion, nuk e di në studion tuaj apo diku tjetër, i cili thot Albin Kurti ka ardhur te unë dhe kam kërkuar për ti që të jetë pranë Adem Demoshit, i cili ka qenë përfaqësues politik i ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe shumë më vështirë ka qenë ti jesh pranë Adem Demoshit në zyrën e ushtrisë shqiptare të Kosovës në Prishtinë, sesa ku donte ai të rrinte në helikopter Berish. Kështu që nuk duhet asnjëherë ti merrej si ikje shmangje përkundrazi, me që zoti Veseli po thot që ka qenë shmangje, atë zoti Veseli a do të guxonte të ishte pranë Adem Demoshit në zyrën e ushtrisë shqiptare të Kosovës në Prishtinë apo jo, është çështje për të diskutuar. Unë mendoj që ka qenë guxim shumë i madh dhe si pasojë guximit të prum ai përfundoi në burg. Prandaj unë po mendoj që nuk ka nevojë forte, din qytetarët e Kosovës. Po t'ju kërkoj edhe ju zoti Selimi, ju vishit Prishtinë apo jo? Kurse sot. Po t'ju kërkoj edhe ju si luftëtar. Edhe ju do të vini në Prishtinë atë kohë.
Guxim keni pas besoj apo jo? Po nuk e di për se Po kontestoni guximin e secilit. Po nuk jam motë. Tash është para gjykim kjo, Abdin. Po mirë, është para gjykim kur thu Vesela Radina e Selimi. Nuk është para gjykim, për kundrazi thjesht dëshirën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe ju kishit ardhur. Jo, nuk është kështu. Fidan, ti e din që nuk është kështu. Thjesht nuk njiheni që jeni guzimtar. Po megjithatë nuk jam provuar. Pra nuk kam s'ka pas kërkesë, prandaj se ne provu. Po mirë se kam provuar, por nuk e di a kisha mujt as kisha mujt. Pra s'jam provuar atë punë. Ama thjesht në zyrën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, siç ka qenë Adem Demaçi, edhe siç ka qenë po ashtu, edhe Albin Kurti, edhe të tjerë që nuk e përjashtoj. Kushdo që ka qenë bashkë në ekip, s'kan qenë vetëm këta dy, ka qenë tërmëni shumë e madhe. Edhe si pasojë, ose si rrjedhoi, s'po quaj, si rrjedhoi asaj tërmënie, ka përfunduar në burg. Zoti Kurti ka mundë të vritet kret, edhe zoti Demoshi ka mundë të vritet kret. Pra, nuk u zor kë kushti thotë që je shmong nga detyra sepse këtë detyrë ja kemi dhënë. Albin Kurtit këtë detyrë ja kemi kërkuar që të jetë pranë Adem Demoshit në zyrë. 2015 Hashim Thaçi nga pozita e zëvendës kryeministrit në parlament ka deklaruar: "Na e kemi ofruar Albin Kurtit armën për t'u bashkangjitur me UÇK-n, por ai e ka refuzuar." Është pa vërtet. Përkundazi e ka kërkuar dhe këtë e dëshmon edhe komandanti i zonës operative të Drenicës, i cili thotë që Albin Kurti ka ardhur, ka kërkuar që të jetë ushtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ai nga pozicioni i komandantit të zonës ka kërkuar që të jetë pranë Adem Demoshit dhe këtë e ka zbatuar zoti Kurti me përpjekuri dhe me devotshmëri dhe me tremëni shumë të madhe. Prandaj qoftë Veseli, qoftë Thaçi, nuk e kanë thënë më herët këtë. As kur ka qenë në burg, as kur është kthyer për burgu, e kanë shpikur, kanë sajuar në gjë të tillë, masi zoti Kurti është futur në skenën politike si oponent i tyre. Edhe është pa vërtet. Janë veteran luftëtar të Farkut. Të që pak, po më duket që po i dalin prej jo prej anës duhur, se kështu thonë në gabume kësaj teme. Të që, ushtria shqiptare e Kosovës, ushtria shqiptare e Kosovës ka patur njësitë e saj, ka pasur njësitë e saj në gjithë territorin e Republikës Kosovës dhe përtej saj. Ka pasur në zonat e saj operative brenda Kosovës dhe ka pasur spoku dy komanda, që është komanda e mobilizimit dhe komanda e mbështetjes së logjistikës në Shqipëri, të cilat aty është dashur me qenë dhe kanë mbështet për asnjë njësi mbështese prej atje. Në kuadër të këtyre njësive, qoftë brenda Kosovës, qoftë jashtë Kosovës, ka pasur njerëz të ardhur nga të gjitha vendet, ka pasur njerëz të ardhur edhe nga strukturat e qeverisë së atëhershme në ekzil, ka pasur njerëz të ardhur edhe nga ai mekanizmi i cili është quajtur Forcat Armatose të Republikës Kosovës, të udhëhequra nga Ahmet Krasniqi si ministër i mbrojtjes i qeverisë së Kosovës në ekzil. Prandaj unë nuk i ndaj luftëtarët. A do duhet të ishin në listë të veteranëve këta njerëz? Secili pjesëtar nga ato që ka ardhur, ka qenë pjesë e njësive të ushtrisë shqiptare të Kosovës, duhet të jetë veteran, sepse asnjë prej tyre nuk është përfshirë, sepse nuk ka mundur kërkush të përfshihet në luftën e ushtrisë, në luftën në Kosovë, pa qenë pjesë e njësie operative të ushtrisë shqiptare të Kosovës, respektivisht një brigade. Dhe po bëhem akoma më konkret. Shumë prej tyre të ardhur nga kjo përjardhje, pa dallime politike, sepse ka pasur edhe aty dallime politike të ndryshme, kanë qenë pjesëtar të brigadës 138, e cila brigadë ka qenë brigada e 8 e zonës operative të Dukagjinit, prandaj është numri 3 atje, pa të qenë pastaj edhe numri 8 si rrjedhoi, dhe të gjithë këta njerëz që kanë qenë në këto njësi, atëherë janë dhe duhet ta meritojnë statusin në përputhje të kohës sa kanë qenë dhe të kontributit që kanë dhënë. Prandaj nuk duhet të ndahen në UÇK dhe FARK. Luftëtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës kanë qenë të gjithë ata të cilët janë përfshirë në njësitë operative të UÇK-s. Unë kam pasur tendenca për ta Selimi fal dikush më dërgoi nuk e di, ndoshta ju më konfirmu. Nëse ndërprej. Unë kam pasur tendenca për ta politizuar, respektivisht për ta përvetësuar dikush, po shqyr që ushtria shqiptare e Kosovës është më e madhe se PDK-ja, më e madhe se LDK-ja, më e madhe se vetëvendosja, më e madhe se çdo subjekt politik dhe ne nga kondi asnjë subjekti politik nuk mund ta përvetësojmë këtë. Fidani ka diçka për të na thënë. Jo, në listë dikush më dërgoi s'po di tek ky numri sa për më mbyll pse këtë temër me karyt e tjera. Shtabi i përgjithshëm 39 anëtar, Drenica, zona 2611, Pashtriku 1715, Dukagjini 1537, Shala 1253, Llapi 4523, Nerodimja 1253, Karadaku 347, Batalioni Njëthy për 60,
110, qendra shkollore 30, brigada logjistike 40. Gjithsej Kosova sipas këtij dokumenti, që dikush më dërgoi se po na shohin njerëz, 13.458 ushtarë të Këto kanë qenë listat e para. Qëse se jo të vetmet, listat e para që janë mbledhur nga komandantet e njësive të ushtrisë kombëtare të Kosovës. Ka shumë prej tyre që nuk janë regjistruar sepse aty e shoftë shtabi përgjithshëm ka pasur shumë se kaq, nuk kanë qenë të regjistruar, por ky ka qenë listat e para, listat të cilët pastaj është dashur të bashkangjitet me ata të cilët nuk kanë qenë. Pra, ka edhe të pa regjistruar, të them. Por këto kanë qenë listat në përgjithësi, por jo ndame bardhëzi, këta kanë qenë luftëtarët të cilët pothuajse kanë përfunduar luftën në Kosovë. Jo këta, por numri para. Kjo shifër ka qenë janë ato që kanë përfunduar luftën në Kosovë. Jo, do dëshirohet a don me mbet në njëjtën temë se do të kalu te. Do dëshirohet të kaloj tek lista serbe. Okej, lutem. Se ndërlidhen shumë tema me ato që Armendi përmendi më herët e vendimet që janë marrë saj për këtë OKI-s, por unë kisha dasht edhe të premtime që i keni dhënë vazhdimsi si opozit, se do të rishqyrtoni disa procese shumë të rëndësishme, privatizimin e tjera. Cila do të jetë qasja e ju i tash, se kur bëhet fjalë të privatizimi, jo rastisht dalin se privatizues të asete publike, me të madhe janë vllaznit, familjarët e politikanëve. Tash im tha që Rexhep Selimit, Samil Ushtakut e tjera. Dhe më thonë, a do të shqyrtoni edhe ato asete që janë blepi familjarëve t'juja dhe tjerëve si politikan, apo si do t'i qasëni? Këtu nuk do duhet t'i qasëm kur nga aspekti i familjarëve janë apo familjarë apo sen familjarë të dikur. A do të ketë, para se t'i qasëm janë të deklarat, më falë lutem, kujtoni deklarat e ish kryetarit të vetëvendosjes të Imerit diku në vitin 2016, kur thoshte se gjithë uzurpatorët duhet heqë dhe ndëshku madje edhe vllaun e Rexhep Selimit, nëse bëhet fjalë për vllaun e Rexhep Selimit. Vllaun e Rexhep Selimit uzurpator. Çka ka uzurpuar vllauni Rexhep Selimi? Imeri, ish kryetari yt, publikisht, e ka thonë këtë deklarat, ta citoj. Nëse do t'ishte po. Jo, vetëm unë po e citoj. Unë po e citoj që ka thonë Imeri. Po nëse do t'ishte uzurpator do duhet, po çka ka uzurpuar ja? Tash ti preferoje tutë, mos e gjej fjalën në opinionin tim. A ki pas kryetari Imerin? Po s'm kujtohet këtë deklarat, s'po di më çka. Çka ka uzurpuar ja? Nuk e di çka ka thonë, ai thotë. Thuaj çka ka, po se nuk mund të opinionin tim. Unë citoj Imerin. Cila ishte deklarata e tij? Imeri thotë se kur pyetet për uzurpimin e aseteve publike e tjera, edhe i thuhet se është edhe vllai i Rexhep Selimit, thotë edhe ai duhet me u ndëshku nëse ka uzurpu. Që kjo është ideja. Nëse është fjalë nëse bursa më tranove. Unë po ta citoj Imerin. Imerin po ta citoj. Nëse ka uzurpu. Jetën gjatë thamë nëse ka uzurpu. Absolutisht, tu që në këtë rast po flas zoti Selimi se jo rastisht na dalin edhe njerëz që kanë qenë luftë edhe familjarët e tyre privatizues të aseteve të rëndësishme në këtë vend. Apo tokës bujqësore në Klin, fabrikës në Klin, pavarësisht Kështu që po flasim për aty keni, dakor. Por para se të shihet se kush ka privatizuar, të shihet se si ka privatizuar, janë të lishme apo janë të palishme. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe kushdo që ka bërë veprime të palishme, megjithëse unë nuk mbaj përgjithësi atërore ndaj kërkujt për shkak të moshës së madhe kujt. Jo po flas. Por gjithatë lutem, është rëndësishme edhe të smoni përgjithësi është rëndësishme se ka të bëjë me njerëz që janë tonë, ç'është më thonë. Para se gjithatë duhet të shohim se kush ka shkel ligjit dhe kush ka bërë shkeljet ligjit ose kush ka bërë punë të këqija, aman adresoni. Qoftë në opinion, mos thuaj se unë sem gjykatësi, bëj gjyqjen këtu. Ama veç me fakte. Ja, gjyq nuk bëj. Po mirë, në fal gjyqi është ky. Jo, institucionet e bojnë gjyqin. Na pyesë, unë kam drejt të pyetje këtë drejt për lista serbe. Absolutisht. Dëgjam, mos të lista serbe desha. Nuk është edhe kështu. Imer. Absolutisht. Nuk është edhe kështu, sepse po të pyesun diçka. Po jo deklarata publike, nuk është bëhet që bëhen për herë të parë. Dakor, po se pas kam po flas për deklarata publike. Nuk po shpiki, nuk po shpifi, po citoj. Dakor, po kjo fjalë nëse nuk ju keni drejtë, ai ka thonë televizor, unë po ja bëj pyetjen në televizor. Ju jeni në televizion në këtë rast edhe ullani përgjigj, nuk është ideja. Pra përgjigjja ime është kjo. Kushdo dhe qoftë çfarë pavarësisht afërsisë, nëse ka pasur shkelje duhet që të jenë të barabartë, madje unë kërkoj që të jenë akoma më tashpër. Sepse nëse do të ishte e vërtetë do pse unë më shumë se sa të tjerët nga veprime të njerëzve të afërm, nëse do të ishte e palishme. Se i parë do të atakohesh unë. Pra nëse mos harrojmë fjalën nëse. Anën tjetër, sa për këtë programit tonë qeverisës në raport me privatizimet, ne kemi thënë dhe vazhdojmë të themi që procesi i privatizimit në Kosovë nuk ka qenë ai që do duhet ndodhte sepse nuk ka prodhuar, pra nuk ka pasur efekt të zhvillimit në shumicën e rasteve. Pra, ju e dini shumë mirë, janë blerë fabrikat, janë kthyer në sallone dasmash. Dhe normalisht që kjo nuk do duhet ndodhte.
Kurse zoti Kurti, pra kryeministi e ka bërë të ditur qasjen e tij ndaj agjencionit pra të Kosovës për privatizim, I cili ka qenë publik, është në Parlamentin e Kosovës, I cili edhe po ashtu mendoj që është shumë lehtë që të bëhet qysh tani, pavarësisht se shumë ujë keni bërë komisione të morat këto. Se jep të prit për një pyetje të lutem. Kështu, filloj pak ka e ardhmja, unë mendoj që është për rëndësi që edhe ju të rikonfiguroni pak mesazhin, sepse kjo qeveri megjithatë është zgjedhur për të ardhmen në mirënjohje së kaluarës, mirë po megjithatë njerëz janë të prit për të ardhmen. Megjithatë unë përgjigjem atë që kam pyesni ju. Unë nalëm pak këtu, ndoshta shumë pyetje të kjo puna UÇK-s, po ki parasysh që po ndodh do gjëra shumë çuditshme, kur ka ndodhur diçka mirë, po thonë krejt e kena bo. Kur ka ndodhur diçka keq në emër të UÇK-s, po thonë valla unë jo. Do të mu zgjedh këtë logjikë se s'po shkojnë mo. Edhe mendoj si shoqëri, unë mendoj që shumë të këqija që janë bo në emër të UÇK-s, jo vetëm që e kanë dëmtuar interesin ton vital kombëtar, duhet me u rishiku edhe ta ecëm këtë temë. Mirë po më intereson një pyetje tjetër sa I përket punës së taksës. Zoti Haradinaj sot pat një deklarat tamam tipike së kaluarës, tha që mos e heq taksën se jetë cullak edhe diçka tjetër që s'kisha dashur unë me citu, se është ke e ult me citat. Cili do të jetë pozicioni I zotit Kurti dhe I qeverisë Kurti në raport me dialogun me Serbinë dhe taksën? A mundi më sqarosh shikuesit çka nënkupton reciprociteti? Pozicioni I qeverisë Kurti sa I përket taksës do të jeni I njëjtë ai që ka qenë edhe në kohën e protestave në kufi, kur ne kemi kërkuar reciprocitet të plot tregtar politik me edhe ekonomik me Serbinë. Pra është I njëjti pozicion. Nuk e kemi shpikur tash këtë pozicion, ka qenë pozicion nëse kujtohet, këtë e kemi thënë edhe kur kemi dalë në Mërdar e të dheve I bardh, kemi kërkuar reciprocitet. Këtë kemi thënë edhe sa kemi qenë në Parlamentin e Kosovës, këtë kemi thënë edhe kur e kanë hequr masën e reciprocitetit. Pra ne kemi qëndrimin e njëjtë. Ka mundur të evoluoj, po janë në këtë rast nuk ka evoluar, por ka mundur të jetë akoma më tuti. Nuk ka evoluar, kemi qëndrimin për reciprocitet të plot ekonomik, tregtar dhe politik me Serbinë. Anën tjetër, po e kthejnë herën kujtesën tonë të përbashkët, megjithatë në bashkënëritë shikuesve, që mas këtyre protestave, edhe gjatë këtyre protestave, ka pasur një iniciativë, e nisur nga grupi parlamentar I Partisë Demokratike të Kosovës, në Kuvendin e Kosovës, për të hequr masat e reciprocitetit me Serbinë. A ju kujtohet? Pra, ne kemi kërkuar masë reciprociteti, ata kanë kërkuar, në atë kohë ka qenë një masë reciprociteti, që ka vu zënja Kusari në atë kohë, dikon rreth 45 ditë. Edhe si pasoj, pra në atë kohë, si pasoj e reagimeve të Serbisë në atë. Por dhe tjere, grupi parlamentar I Partisë Demokratike të Kosovës, po e përsëris ka kërkuar me një rezolut ka qenë, por në formë rezolute, heqjen e masave të reciprocitetit me Serbinë. Dhe për ati momenti, Kosova, edhe me vendim të kuvendit, nuk ka trajtuar vehtet të barabartë me Serbinë në aspektin tregtar ekonomik dhe politik. Ka qenë gabim shumë I madh. Ne jemi të njëjtat pozicione sot, që kërkojmë reciprocitet të plot politik, ekonomik dhe tregtar. Regjia Manceri vidon 10. Video 10. Veç video 10 më kthej për taksi më të pak. Për taks. Video 10. Ndërkaq përderisa taksa është e vendosur dhe është kusht për njohje, unë e konsideroj se është edhe tradhti kombëtare kjo që mund t'ja bëj Kosovë, sepse është I vetmi sa ju e dini mirë reagimin e Serbisë në raport me taksën. Ndërkaq lidhur me ato se çka ka thonë në fushatën zgjedhore, tradhtia është e dënueshme. Është e dënueshme se është duke e dëmtuar Kosovën dhe është duke e dëmtuar produktivitetin e Kosovës, edhe plus është duke prodhues vendor është ka I dëmton shumë me këtë element që ende nuk ka ndodhur. Unë ende e konsideroj si provokim. A keni provokuar me mundësinë e heqjes taksës edhe e dyta tradhti kombëtare në rast se e heqni taksën? Çfarë më thon bre Ermal? Ti duhet më thonë se çfarë më thonë, S'kam I komentuar. Mandej po thonë Ermali për mëson me vendosje. Subjekt politik që ka qenë qeveri dhe ka vendosur taksën realisht. Ja. Besoj diçka të ka qenë këtu në atë kohë apo s'ka qenë në atë kohë. Duket alianca nuk dia ka qenë mbështetje të
protestave në kohën e reciprocitetit me Serbinë, po mendoj që në vazhdimsi spaku në aspektin deklarativ AK-ja ka qenë kundrejt Serbisë, kundrejt invazionit politike, tregtare, ekonomike të Serbisë në Kosovë, por bazuar në reciprocitet. Dëgja, masa e taksës, që është marrë kur nuk kemi thënë, që është masë e keqe nga pozicioni kur është marrë. Edhe para zgjedhjeve e kemi thënë që taksa duhet të zëvendësohet, jo të hiqet, të zëvendësohet me masa reciprociteti. E vërtet, e keni pasur në program 2017. Dakor, e kemi edhe sot. Citoj, është e vërtet, konsistent. Po çka nënkupton kjo tash? Nënkupton. Kur themi zëvendësimin, pra zëvendësimin e kësaj mase me masa reciprociteti, besoni se reciprociteti kuptohet çka është. Që shjeti për mua jam unë për ty. Mendoj është avancim, dhe përveç avancim edhe në aspektin cilësor është diçka tjetër. Unë e di që masat të tilla janë masa, ndoshta nuk kemi fushës, po qysh po mundohem ta shpjegoj është masë tregtare. Ne dojmë masa edhe politike. Sepse raporti jonë me Serbinë nuk është thjesht tregtar, që ne duhet të vemi tarifa tregtare një tjetër. Raporti jonë, se problemi jonë i raportit me Serbinë është edhe politik, sidomos. Ekonomik, edhe reciprocitet politik, apo? Dhe tash, nga ky pozicion ne jemi në pozita të njëjta. Por në sfond. Ne në sfond kemi diçka tjetër. Ne në sfond tash kemi edhe me ndërhyrjen e bashkisë ndërkombëtare, kanë dy kërkesa, njëra për Serbinë, tjetrën për Kosovën. Për Serbinë kanë ndaljen e fushatës për çnjohjet e pavarësisë Kosovës. Një proces që komplet nuk mund të verifikohet nëse ka bërë apo nuk e ka bërë Serbia. Verifikohet. Prandaj të duhet dalë. Ju ka bërë ndalja, kërkohet stopimi. Pra, si pasojë, si rrjedhojë e lobimit, pas ka ndodhur taksa që më pajtohen për momentin. Pra, si pasojë e lobimit kundër Kosovës, ka ndodhur pra taksa. Çfarë do të ndodhë tash? Do të ndodhë një proces. Si pasojë e ndaljes, do të ndodhë edhe ndryshimi i zëvendësimit të taksës. Jo, nuk ka paqartësi, sepse për ta kuptuar ne, për ta kuptuar ne, reciprocitetin politik Zoti Selimi kuptoi edhe në këtë mënyrë. Edhe në dialog me Serbinë. Çka duhet mendose profesoria? Edhe në dialog me Serbinë, nëse Serbia e dërgon Vučićin në Bruksel, na po duhet më shohim, është më thashë, apo jo? Jo, pra, ndinjëve. Po jo, ka nevojë mos harru kjo. Nëse do më bërë reciprocitet se cilën pik, atëherë unë kuptoj kështu. Pra në dialog me Serbinë, shkon presidenti, duhet më shkojë presidenti jon. Po tani vendosim a shkojmë a shkojmë. Kushtetuar do të mos harru, Jo, diçka që thash shumë esenciale është kjo, që ne tash do duhej, pra, ta konsideronim ta heqnim ndoshta, ta konsiderojmë heqjen e taksës si rrjedhojë e ndaljes formale dhe deklarative të njohje. Pra Serbia dhe Vučići duhet të dalë dhe të deklarojë që ndal stopimi, pra ndal e stopon fushatën kundër njohjeve. Dhe këtë, a do ta bëj, e patëm një përgjigje kohëve të fundit nga një ndërgjetor, duket nga Dačići, ka pozicioni i tij si është politik, tha që jo, kjo është politik shtetërore e Serbisë, nuk mund ta bëjmë. Pra përdesa është politikë shtetërore që njohja, atëherë kushtin bazik nuk e ka plotësuar dhe duket që do të merr kohë derisa ta plotësoj Serbia. Zotëri Selimi, në momentin nuk duhet i paraprit. Ajo çka u ngret edhe mbrëm, por që normalisht ngjalli pak dilema. S'dia dita me shpjegoj çfarë ajo. Jo, e shpjegova, por çka neve po na intereson është po mushë me po veç çka do të shpjegoj, do të merrni fillimisht vendimin se bona pyetjen i plotësimit. Nëse më lejohet pas. Vetë kur të kryen ti, po. Veç mos harro se në fund ta më folë dhone. Po, besoj që po. Veç unë kam pyetje, kështu që përgjigjen e pres nga jo prej Armendit, kështu që për çato flet ty. Zotëri Selimi, mua më intereson, si do të merret vendimi? A do e heqni fillimisht vendimin për taksën? Apo do e merrni vendimin për masa reciproke në të gjitha fushat e pastaj të heqni taksën? Tash unë do të jem, më takon të jemi kujdesshëm në deklarim dhe të jemi sakt në frazat që deklaroj. Në radhë por thash si rrjedhoj e lobimit të Serbisë ka ardhur taksa. Tash duhet po ashtu të njëjtin kohje, si rrjedhoj e ndaljes, duhet të ne që taksën ta zëvendësojmë me masa reciprociteti. Cilin vendim, a do me intereson radhitja vendimeve? Shpresoj që se ka shumë rëndësi, sepse është folur, mbrëm në një studio, Astrid Gashi djetë citoj burime brenda institucioneve që flisnim për një bëshllëk në vendime, heqja taksës, analizim i masave reciproke dhe më pas marrja vendimit. Besoj që ka harruar zoti Gashi edhe veprim që duhet i marrë paraprakisht Serbia për ndaljen edhe formalisht. Atë ndaljeve për ndaljen e fushatës kundër. A do meni fillimisht? Para mendojeni kur Vučići të dalë, pra, ose kush do na më shtetet tjetër, do të thotë që ne ndalim fushatën tonë kundër njohjeve të pavarësisë së Kosovës.
Do doja ta prisnim ne këtë. Nuk do dalë asnjëherë me thonë këto. Ky është kushti i bashkisë ndërkombëtare. Jo, nëse e pritni që dalë edhe të thotë kështu ai nuk do të dalë. Po e pret ai që ka vu kusht, ka vu bashkësia ndërkombëtare. Për shkak se është thënë që taksa duhet mu hek kur të plotësohen kushtet. Unë nuk po shoh që deri tash janë plotësuar kushtet. As ju besoj që nuk po e shihni që Serbia e ka plotësuar kushtet. Prandaj në rregull jemi, nuk e di pse. Jo, nëse është në rregull atë mos e hiqni taksën. Kushtimisht po them, nëse o vendos taksa për mu i plotësu Serbia disa kushte, edhe jemi në situatën tash që Serbia nuk e ka plotësu. Nuk e di kur ka qenë ma bardhëzi. Bashkësia ndërkombëtare po i kërkon Serbisë ndal fushatën kundër njohjeve të Kosovës. Dhe ne po na kërkon me heq taksën. Neve po na thot, hiqni taksën. Okej. Cila ka qenë dinamika që çka po i thoni ju konkretisht? Ne po presim për ta shqyrtuar, për të diskutuar për këtë, për veprimet që kërkon bashkësia ndërkombëtare. Ju po pritni reagimin spari nga Beogradi, në mënyrë që pastaj ta heqni taksën, apo? Kjo ka qenë rrjedhura deri tash. Nëse kujtohet, ata kanë bë fushat, ne u vu taksa. Ata duhet ta ndalin, ne e shërtoj pastaj. Pra nuk është një proces që mund ndodh sot dhe ne ta konsiderojmë pa e ta krijuar ata farsi e pas ka ndalur. Unë kam qenë vetë pjesë e një ekipi pra nden institucional të Kosovës, një grupi punus për lobim për në antarësimin e Kosovës në Interpol. Dhe besojeni që është një punë të cilës duhet i dalin zëtë shtetin rrëtë parë, duhet dalin ballë punës për lobimit në rastet e tilla, dhe po ashtu është një punë që ku kemi shkuar e kemi pasur reagimin e Serbisë. Pra, nuk është thjesht që mund ne ta konsiderojmë në mënyrë relative është apo s'është, ose ta shohim intensitet. Jo, kjo duhet të deklarohet në Beograd që Serbia ndal këtë fushat kundër njëjve. Dhe kjo do të ishte një epruar për politikën, për raportet tona me Serbinë, kogja një e ardhur, kogja e prurje, kogja e mije në raportet e Kosovës me Serbinë. Për shkrimërisë që kërkon njohen krejt prej Serbisë. Veç t'jemi korrekt, politika, parimi, reciprocitetit në marrëdhënie me Serbinë është shkruar kogja mirë në programin e Alternativa Qeverisë e vitit 2017. Edhe para se mu intensifiku kjo procedura e çnjojeve. Është thonë edhe nga zoti Kurti para zgjedhjeve, gjë që unë mendoj që keni qenë konsistent, nuk ka problem sa i përket asaj. Problemi është këtu, në këtë boshllëk, ka nevojë për një pozicion qeveritar, position paper. Ka shkon Kosova tash në raportet e saj me Serbinë, cila do t'jetë qasja në raport me dialogun, njoja diplomave, masat, barierat, jo vetëm tregtare, s'kemi tregtare, po kemi bariera jo tregtare, administrative, njoja bulave, certifikatave fitosanitare, pra jo një mori e masave që unë menoj që qeveria juve është dasht, ose ishtë dasht me punu, me isqaru këto në vazhdim. Jep një veti ko pak, do më së gutni, mirë po në parim unë e përkrahi reciprocitetin si politik ma të menqën sësa kjo. Pyetja që unë e pata ma herët, është që në regull kemi reciprocitet, po fillon dialogu. Qëfar pozicioni do të keni në raport me dialogun? Cilat janë limitet, parimet? Kryeministri është deklaruar... A do shkoni për të dialoguar pa i gjetur eshtrat e të vrarve, pa këtyr të gjeturit, të pa gjeturit, cilat janë ato ka pasur jashtëzakonisht shumë deklarime për një sër kushtesh të cilat do të bëjnë që vetëvendosja të shkojë për të dialoguar me Serbinë. Problemi që ka pasur Kosova në dialog me Serbinë, në vazhdimsi, që nga fillimi, që nga ka filluar sidomos pas shpalljes së pavarësisë Kosovës, ka qenë që Thaçi, nga pozicioni i kryeministit atëherë, edhe më vonë nga presidenti, ka pranuar pra të diskutojë çështjet që ka dashur të diskutojë Serbia. E Serbia gjithmonë në vazhdimsi ka dashur të diskutojë çështjet të cilat nuk janë përputhur me kushtetutë dhe shtetësinë e Kosovës. Pra ky është zinxhiri. Pra parimi i parë ju bisedoni për çështje brenda kushtetutës së Kosovës. Dhe kemi thënë që dialogu me Serbinë ka disa hapa. Dhe këta hapa do të fillojnë në kuvendin e Kosovës. Ku kuvendi i Kosovës do të ketë rol në këtë paraprak. Ju e dini se si kanë përdorur kuvendin e Kosovës. Kuvendi i Kosovës pushtetet e kaluara kanë përdorur thjesht deri në atë shkallë sa që kanë ratifikuar marrëveshjet e pandodhura. Ju kujtoj vitin 2013, ku është ratifikuar marrëveshja e prillit të vitit 2012, ku thuhet parafrasisht kështu, sepse mbaj mend ka qenë ngjarje, ratifikohet marrëveshja bazë dhe të gjitha marrëveshjet që derivojnë nga marrëveshja bazë. Pra ne kemi ratifikuar marrëveshjet e pandodhura. Dhe kanë qenë nga ai moment Parlamenti i Kosovës
ka marrë vendim me shumë se 2/3 për t'i ratifikuar marrëveshjet me Serbinë në in advance, pra paraprakisht. Dhe kjo ka qenë gabim shumë i madh, të cilin e kemi denoncuar atë si gabim shumë i madh. Pra çfarë duhet ndodhte? Duhet ndodhte që të respektoheni hapat e nevojshëm, të domosdoshëm për të shkuar deri raporti i bisedimit me Serbinë. Është deklaruar kryeministri që do t'i prikti këtij dialogu me Serbinë, dhe është edhe sa herë ka shpjeguar, shpresoj që në tarë me të shpjegoj edhe në sytë tuaj, se se do t'jenë hapat. U i përja u këtë pak a shumë hapat, fillojnë në Parlamentin e Kosovës, nxirren gjëra që nuk negociohen në Parlamentin e Kosovës, votohen aty të set negociohen dhe pastaj po aty bëhet edhe strategjia, po aty bëhet edhe ekipi dhe pastaj Selimi, do ta kemi shumë atlet që të shkojmë me kush do të shkojnë do ta ketë shumë atlet se do të ketë vendime të kuvendit paraprakisht. Jo marrëveshje të ratifikimit paraprakisht, por vendime të kuvendit paraprakisht. Do ta vëmë të kundër. Shumicës thjeshta apo 82, 2/3. Por me sa di marrëveshje ndërkombëtare, po flasim për marrëveshje, ne do fol për platformë që një lloj dokumenti, siç po kuptoj unë, apo jo. Si të jetë, njëra prej aty duhet të jetë që çdo marrëveshje të ratifikohet, ratifikimi marrëveshjeve ndërkombëtare bëhet me dy vite. Ja, po flas para se përfundimi. Ju thatë para dialogut. Ju thatë para dialogut. Thatë do shkojmë kuvend, do të bëjmë propozime, do të bëjmë çështje. Po, që diskuton ato që s'diskuton, këto vendime që të vendosin cilat po, cilat jo. Sipas praktika mendoj, sipas praktika unë mendoj. Do vazhdon edhe pa opozitën. Ja, sipas praktikës unë mendoj që për këto gjëra mjafton shumica e Parlamentit të Kosovës, shumica e gjithë deputetëve të Parlamentit të Kosovës, dhe por gjithsesi çdo marrëveshje që do të bëhet kudo me kudo dhe kur do duhet të ratifikohej ratifikimet në Parlamentin e Kosovës. Këto nuk është. Zotëri Selimi ka pasur një kërkesë, po e them eksplicite nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kërkonin suspendimin për një kohë të taksës, që të jepet një kohë kësaj marrëveshje, sepse pretendoi që do të arrijë një marrëveshje shpejt, domethënë për 3 muaj. A ka gjas që kjo të ndodhë në qeverinë Kurti të suspendimit taksës? Sa di nuk është kërkuar. Dhe nuk janë rrethana që të kërkohet, me sa din nga zoti, nuk është kërkuar nga zoti Kurti gjë e tillë. S'mbaj mend Kurti që është kërkuar gjë e tillë. Po ka pasur qëndrimi që vendimi i parë duhet të jetë heqja e taksës. Po heqja e taksës në kushtet e pozullimit. Po flas në të kaluarën është kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam dëgjuar, po sidoqë që po tregoj pozicionin sepse tashëm sepse ka evoluar në këtë tim. Sot pozicioni i Bashkisë Ndërkombëtare, ja veton strategjik është që kërkesa është ndaj Serbisë, njëkohësisht ndaj Kosovës, për njërin për ta ndalur fushatën dhe për tjetrën për ta hequr taksën. Heqja e taksës për ne lëvizjen e vetëndosur nuk kupton zëvendësimin e saj me masa reciprociteti që është diçka që kemi thënë që nga gjatë gjithë jetës tonë parlamentare në Kuvendin e Kosovës. Për me ndihmu zotit Selimi, kemi sot në intervistë që zoti Kurti e ka dhënë për zonën e Amerikës, dhe aty ka bërë shumë qartë që spari duhet me vendosë reciprocitetin, pastaj me heq taksën. Domethënë ky është ndrimi i kryeministrit. Po, as mendoj është i drejtë, është primor. Si do të realizohet, çfarë do të realizohet? Mirë, po vetëm për mu kthyte, nuk është se na po flasim për reciprocitetin, po tingëllon si diçka e jashtëzakonshme, si një diçka që si më thonë, që veç na po e shpikim tash edhe po zavancojmë taksën e tjera. Unë mendoj se këto janë dy gjëra të ndryshme. Për mu taksa mund të më qenë pjesë e reciprocitetit, por jo me përjashtuar se me zavancojmë njëna tjetrën, absolutisht. Por ndryshe, unë pajtohem me zotin Selimi kur flet për çu është zhvilluar dialogu të kaluar, për shkak se unë besoj që çu fillim dialogut është dashur që të vendoset parimi i reciprocitetit, sikurse kanë kryer shtetet normale në botë. Pra, unë si shtet me ty si përfaqësues i shtetit funksionojnë mbi baza reciproke, edhe në aspektin diplomatik, në aspektin politik, në aspektin ekonomik. Kjo është një diçka normale. Edhe unë nuk besoj që askush prej partnerëve ndërkombëtar, nëse na flasim për demokraci, për shtet ndërtim, funksionim shtetet e tjera, do të mund dal kundër këtij parimi, për shkak se vetë ato shtete funksionojnë mbi këto parime, absolutisht. Taksa ekonomike është ngadër të rregullave. Jo gati ka parimin, e kuptoj, mirë po është vetëm një pjesë prej barriera ekonomike. Dhe taks ka në shtete që njojnë një tjetrën. Taks ka në shtete që mund të njojnë një tjetrën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vendosur taks kimës. Ne kemi për çështje tjera, ajo është pak më specifike. Për shkak të problemi i izoluar, për i lokalizuar me Serbinë vetëm në aspektin tregtar. E kuptoj. Pikërisht po e them. Prandaj kjo është marrë në rëndësishme. Megjithëse nuk e përjashton. Për të reciprocitetin mundemi me kalu lutem taks absolutisht. Si është bindur se sa. Jo, diçka që këtë kështu lidh çtu Ermal. Te pjesa e dialogut ka ndodhur. Po. Realisht, unë besoj që ka ndodhur në pjesë e dialogut me Beogradin këtë rast. Kur? Të e bin listën serbe me VDU për qeverinë.
Jo, tu e bin lista serbe për mi dërgu dy emra sepse lista serbe nuk ka votuar për qeverinë. Unë po flas në këtë gjuhë vetëm ta përfundojnë në fund në këtë gjuhë, në cilën zoti Selimi dhe ju keni fol këtu në këtë studio. Lista serbe nuk do të jetë asnjëherë pjesë e qeverisë, vetë vendosë kur nuk do të bisedojnë me përfaqësuesit e listës serbe. Aq më pak me përfaqësuesit në Beograd për këtë punë. Ndërkohë dje kishim një, s'po them akuzë, po një deklarim të zotit Demalia këtu në studio, i cili shfaq dyshime për një takim zotit Gjuriq me zotin Kurtin në Berlin me datën 6 dhjetor. Që demantua nga dhe pavon që demantia, që ja, po tash unë lidh këtë proces. Po çka ka thosh Kumbini për marrë në fund zoti Selimi. Si për marrë në fund pyetje. Si e bindit listën serbe që me votu për qeverinë? S'ka votu për qeverinë Kurti? Pa me i propozu 2 ministra. Ka votu për 2 ministra. Atë ta sharojmë. Po. Natë por mos na argjën bekum është Kumbini se është çikish Kumbini, cili kur ka qenë deputet për studio, veç pak më lene atë të veç kujtova që ky Kumbini kur Isa Mustafa ka shkuar për shërim në Gjermani dhe ky doli pa fije turpin në Parlamentin e Kosovës, nuk është smut ka ik për çështje këtë jetë më shpong disa proceseve. Tash, kush është kredibiliteti i tij na që me diskutuar për to se çfarë? A mundem me diskutuar në deklaratë juaj? Po të kthehemi, po patjetër. Po të kthehemi. Kthehemi të Jo të lista serbe jemi. Te lista serbe jemi ty kthyer. Para se më shku te bisedimet. Me 22 qershor. Me Imer. Dëgom ja ta përcaktë. Po nuk kemi koalicion me listën serbe. Nuk ka votuar lista serbe për qeverinë Kurti. Por lista serbe është në qeveri. A duhet që qeveria e Kosovës të formohet me listën serbe? Unë them jo keni shku më të madhe. Qeveria e Kosovës është formuar me listën serbe. 2 ministra të kryeministrit Albin Kurti në kabinetin e tij janë 2 anëtarë të listës serbe. Ta përsëris. A keni mendu atëherë kështu? Apo ku logjika se nuk po përputhet me realitetin që e kanë thënë? Ja shpjegoj se pe di çka më do të thonë. Vish edhe çu. Jo të di çka më do të thonë. Jo shumë mirë. Abstenimi, po unë do më shpjegoj edhe këtë. Jo, Imer, në radhë të parë. Abstenimi është votim. Po, në radhë të parë. Abstenimi është votim. Qeveria e kaluar është formuar në bazë të koalicionit me listën serbe. Dhe nuk është hera parë, ne s'kemi koalicion me listën serbe. Keni përmend koalicion postimin e juaj. Një minutë. Keni thonë duhet të jetë pjesë. Pret. Mirë, do unë veç po ju citoj ju tash. Po mirë ta citë Amler, s'po ta citoj vetën. Po ke citoni po citoj keni thonë. Po e dytën. Është që edhe atë kam thonë, edhe sot kemi thonë, edhe kur s'duhet ndodh, që qeveria e Kosovës të formohet duke përcaktuar, po duke determinuar shumicën lista serbe, cila s'ka ndodhur tani. Po jo vetëm pak. As në qeverinë e Isa Mustafës nuk e ka determinuar shumicën lista serbe. I ka pas 80 sa vota, plot vota ka. Jashtëzakonisht shumë i kon. Edhe pas serbësë ne kanë bërë shumicën. Në zgjedhjet e kaluara? Në zgjedhjet e kaluara e dimna, komplet. Po megjithatë, në zgjedhjet e kaluara a ka përcaktuar shumicën? E ka përcaktuar. A ka qenë mirë? Prapë them se s'ka qenë mirë. Pra nuk është që ne duhet qeverinë e Kosovës ta përcaktojmë nga një pozicion tillë. Çfarë ka ndryshuar për atëherë deri sot? Është që lista serbe ka 10 deputet. Ka fiks, asnjë deputet i komunitetit serb nuk është në Parlamentin e Kosovës, i cili nuk është pjesë e listës serbe, dhe ky është ndryshimi që ka ndodhur në votuesin atje, dhe përputhje me këtë, është dashur ime të detyruar të respektojmë disa norma kushtetuese. Po pse japsh deklaratë për zotin Selimi? Po mirë, më kam deklaratë. 11 tetor 2019. Lista serbe vazhdon të mbetet institucion paralel i Serbisë në Kosovë dhe nuk shoh asnjë lloj bashkëpunimi me ta. Njëjtën sa më të sot. Ç'është lloj bashkëpunimi i keni në qeveri, qysh? O zotri, nuk është ai si pasojë bashkëpunimit tam qeveri, po si pasojë e kushtetues së Republikës. Ai do të më bashkëpunu Albin Kurti me ministrat vet. Ose ne çon dorë thotë unë këta nuk bashkëpunoj me ata si janë serb. Po lutem. Bashkëpunim. Ata tash mos e ka përbisht. Jo, është dashur me deklaruar me pas atëherë si thonë. Po njëjtën gjë ata thanë sot do më thu, ju keni bashkëpunuar me ta qysh? Keni bashkëpunuar me ta. Ka lojalitet ndaj qeverisë së Beogradit. Po keni bashkëpunuar me ta, i keni në qeveri. Ata në qeveri nuk janë si pasojë e koalicionit televiziv vendosur. Ka lidhje ka koalicion. Ka shumë lidhje. Po pse s'e thosh koalicion? Pse s'e sharojshi? Se ki thonë për koalicion, keni thonë nuk shas një lloj bashkëpunimi me ta, pik. Gambra e Imer mos e kap 2 rreshta deputet. Jo, more 2 rreshta deklarata. Ata lexoj edhe më gat, kam këtë citimin e juaj. O Imer, po s'ke nevojë se ka thonë studio të na. 2 herë ka thonë, po ta them. Po do po ta them edhe një herë. Lista serbe në Parlamentin e Kosovës nuk është si pasojë marrëveshjes me ne. Lista serbe në qeverinë e Kosovës nuk është si pasojë koalicionit me ne. Unë ka kuptoj. Lista po nuk është dashur me vonë serbe. Deklarata, as zoti Kurti, as ju, na nuk do të kemi listën serbe në qeveri, nuk do të ketë bashkëpunim me ta etj. Na kemi ditë, ju kemi thonë që në bazë të kushtetutës, përfaqësimi i tyre duhet të jetë në qeveri. Ja. Qysh ja? Po, nëse do të ishte se ishte qeveria atëherë.
O Imer, pritëm pak për të Lutem, po qysh ja? Kur po boni kaq i padërushëm sa mos e Po prit boni përgjigjen. padërushëm se po flasim për gjëra që i dim edhe unë edhe ti. Jam ti fol për gjëra që kanë ndryshuar. Çfarë ka ndryshuar prej atëherë sa s'ka ndryshuar? Ka ndryshuar raporti i forcës. Çka ka ndryshuar? Ka ndryshuar se 10 deputet i ka lista serbe Sa ka pas kalumen? Ka pas më pak. Sa? Që se di se ka pas më pak. 10 nuk i ka pas 10. Po 10 i ka pas. Qenë nga themelimi ka 10, 2014 10, 2017 10, 2020 10. Është partia më e votuar serbe dhe minoriteteve në Kosovë. Ka marrë shumë vështirësi. Slobodan Petrovici? 10 çdo herë ka. I cili ka qenë pjesë e koalicioneve, ma se janë bashkuar në votat 12. Ka qenë pjesë e koalicionit me listën serbe. Është raport që lista serbe ka 10 deputet të zgjedhur drejt për drejt në Parlamentin e Kosovës, pa ndonjë koalicion tjetër. Slobodan Petrović, Nenad Rashishi, shka kanë qenë këta se s'pja dim shumë mirë emrat, nuk kanë qenë pjesë e listës serbe. Dhe ne atëherë kemi thënë që kanë mundur dhe kishëm e mundur që t'i shmongemi kësaj, por kur i këta janë 10, të cilët janë 100% të përfaqësues serb në Parlamentin e Kosovës, këtë thua kemi thënë ne, këtë jo ka thënë ajo kushtetutë, të cilën kur ne kundërshtojmë, na akuzojnë që jemi kundër kushtetutës. Kur ne zbatojmë, thonë pse po zbatoni. Çfarë bëjmë tash? Ata kundërshtojmë, ata zbatojmë. ju merr në vesh. Nuk merr vesh me veten. Me kushtetutën merr vesh. Ju merr në vesh me veten çfarë po. Ju e keni ditë Që kushtetutat vjen para te absolutisht. Kur ne kemi kundërshtuar këta parametra të kushtetutës, na keni thënë një kundër kushtetutës. Me zotin Selimi është që na kemi thonë mos u gut. ju e keni ditë që nuk mund të të tërkush dhe bënë Jo, atë kanë thënë mos u gut, se nuk i kemi shku mi taku, i ki thirrje taku në Taksirat i kena, shamë votash. Zoti Selimi. Taksirat është taksirat. Jo po donë me arsyetu që s'ka votu, po ka ndodhur a keni ditur, nuk e kemi zgjedhur Zoti Selimi, a e keni ditur që taksirat kime i pas? Jo. Jo, se ki ditë. Se kam ditë. Se kam ditë dhe kur s'kam besuar që lista serbe do Po të veç deklarata me 11 tetor, ditë Ka ditë rezultati. gjithmonë Zoti Selimi, po Rezultati e ditë që ata i kanë marrë deputet. konsistencën, edhe konsistencë ka gjithmonë gabime dhe mund të ketë. Ky është realiteti. A di çfarë realiteti që janë deputet të serbe. Janë votu 2 ministra serb. Po. Fillimisht para se të votohet qeveria. Këto thotë. Dhe përfaqësuesit të listës serbe kanë abstenu. Ju e dini që po mos abstenonin, po mos ishin prezent, ju sot do të ishit qeveri jo legjitime, sepse do të shkonte në kuvendin e Kosovës. Kështu që tash ne të përdor një argument në cilin e keni gjetur shumë mirë, thash edhe atë natë. Shumë gjetje e mirë, kush e ka mendu, perfekt. Është çështja e votimit fillimisht të 2 kandidatëve të ministrave serb që nuk kanë qenë deputet, u legjitimuan ata prej deputetëve serb, në ndërkohë patën komoditet lista serbe që të paktën me abstenim të japin votën qeverisë Kurti. Pjesëmarrja në votim, zoti Selimi, është votë për qeverinë Kurti. Është e kryme kjo punë. Lista serbe është pjesë e qeverisë Kurti, lista serbe ka votuar për qeverinë Kurti. Kjo temë do të mbyll. Mos e thuj mo. Sepse sa herë kemi thon, kena ata përmend që studio. Ani shumë mirë për po, më le të them edhe që do të më thon çfarë po duhet. Se thuj çeta mos. Unë po duhet të them gjë të tjera. Qeveria Kurti nuk varet nga lista serbe? Nuk varet është temë tjetër. Qeverinë Kurti nuk ka votuar lista serbe? Ka votuar. Ka votuar. Abstenim. Okej, abstenim, po s'ka votuar. Mos sot ishte qeveri. Dhe shka është makrohistoria. Probleme kushtetuese, nuk ua kemi kërkuar votën dhe s'jemi të varur nga ta. Madje ndoshta edhe në këtë zyre, në këtë studio, dhe studio tjerë kam thënë që ne nuk mund të kemi kërkuar votën. Nuk mund. Unë kam informacione tjera që ditën e votimit qeverisë, lista serbe kanë qenë pjesë e diskutimeve me shumë prej ambasadave tuaja në Kosovë, të cilët kanë bën thirrje që me qenë prezant aty. Me shumë dhe këta me kërkesë të pikrisht mandatarit Kurti, që mos me krye probleme kushtetuese, mos me hap staza tjera për shkak të shumë çështjeve për cilat unë besoj edhe ju i dini, po s'po doni mu deklaru. Kështu ka ndodhur dhe Selimi. Dini, keni informacion. Unë kam thënë prej mëngjesit deri te votimi i seancës. Unë kam thënë dhe vazhdoj të them që ne nuk ua kemi kërkuar dhe s'mund të dalojmë si votojmë ata. Madje ata kanë mund të votojnë edhe për. E keni planifikuar çështu me shku. Unë kam planifikuar të krijoj shumicën që kemi kërkuar, ka zgatur 4 muaj me lidhje me rrugatimin e Kosovës. Pas ti që ata 10 ki pas mi pas aty, s'është kërkesë e domosdoshme kushtetuese në cilën kreç ka po thojmë apo pajtohem me ju. Veç mos e thuj mo, nuk janë në koalicion, s'na kanë votuar. Po jemi në koalicion o djalë? Okej. Mos kam çfarë vazhdojmë, sinqerisht. Mirë, fakt po nuk jemi në koalicion, kemi në shumë koalicion. A janë në koalicion amen? Besoj për njerëz është e qartë. A janë në koalicion? Kanë pas koalicion në shkruaj. Ajo vendosje e Armend është në koalicion, vetë vendosje me listën sa janë në koalicion. Ajo që kanë e prita prej zotit Selimi, në fakt me thonë këtu, po nuk është ka e thot, për arsyet e tina, është lista serbe është produkt i marrëveshjes së 23 prillit të vitit 2013. Po kemi përsëritur po mendojnë që i pëthojmë prapë. Dëgjoj deri në fund. Atëherë kemi pas variacion të mendimi, kemi pas oferta të ndryshme të faktorit serb në Kosovë. Prej 23 prillit është uniformizu vota serbe.
Ajo oferta juve, në fakt, për me kriju disa programore që e thoni që ka nevoj për dy opinione, mendoj që është oferta e dur, pa marrë parasysh çka kundërshtarët e juve politik e thojnë, e dyta kundërshtarët e juve politik, po ashtu duhet mi pa pasojat e vendime dhe marrëveshjeve të tyre. Pra këta duhesh me thonë, zoti Selimi. E dyta, unë po pajtohem me këta kolegë, kushtetuta nuk e definon specifikisht listën sërbe që duhet patjetër me kom për listën sërbe, po thot nga komuniteti sërb. Dhe interpretime të ndryshme. Dhe komuniteti sërb në Parlamentin e Kosovës është i prezentuar, por i përfaqësuar vetëm me një subjekt politik që është quhet sërb. Vetëm këto. Që nuk lejon zgjedhje. Ashtu është. Pra, veç pak. Qeveria Haradinaj, ministrat e ku i ka pas? Jo, është pozitimi Zotri Haradinaj, në fund, i ka zavencu, i ka vendos edhe ministra që nuk kanë qenë pjesë e listës sërbe. Ta lojal që kanë qenë. Do më thënë të SLS-it, të Slobodan Petrovićit, të cilët nuk kanë qenë pjesë e listës sërbe. Ke mujt me i marë ministra të cilët. Kanë votu fillim dhe në fund pastaj ka pas ndryshime të tjera që mund të ndodhen edhe tani ndryshime. Po them një herë. Serbët në parlamentin. Pra edhe e paralajmërojmë mundësinë e ndryshimit të ministrave serb. Po mundet nëse ata dalin për ty. Nëse mendon ti që ministrat janë të pandryshueshëm e kena gabim shka përflasim kot pastaj. Ministrat jo vetëm serbë, kushdo është i zëvendësueshëm atje. Secili prej tyre është i zëvendësueshëm. Duhet të jenë zëvendësueshëm edhe kush që është i pa zëvendësueshëm, gabimesh është atë. Kushdo që është ai. Por me lejen e Isa Mustafës. Me njoftimin paraprak. Me vendimin e kryeministit. Me njoftimin paraprak. Me vendimin e kryeministit. Pasi që ta ketë njoftuar paraprakisht Isa Mustafa. Ku e lexove këtë? Në çep, ta shpjegoj ku. Marrëveshje. Okej. Ata shpjegoj. Është në konsultim me zot Mustafa. Po në konsultim kemi ardhur këtu, normal konsultim kemi. Po të më thonë në njoftim paraprak. Do të them diçka që është vërtet të njëjtit mund të shkarkohen nga kryeministri në konsultim me kryetarin e subjektit politik me të cilin është bërë marrëveshja e koalicionit bazuar në një arsyetim që pranon kryetari i subjektit politik me të cilin është bërë marrëveshja e koalicionit. Pra do të më arsyetu atij sepse jetu i partner. Ne konsultojmë edhe për vendimin e tij. Nuk thashë jeni partner, vetë që keni më njoftuar Isa Mustafa. Nuk po të qenë të pazëvendësueshëm. Nuk po të qenë të pazëvendësueshëm, por nuk po të qenë të pandryshueshëm, janë zëvendësueshëm, janë ndryshueshëm gjithçka në përputhje me rregullat e funksionimit të qeverisë. Por, kur flasim për listën serbe, edhe kush po na thot? Kush po na thot, po na thon ata që i kanë pritur të kthehen prej atij që ta votojnë. Kush po na thot? Po na thonë tjerë që cilët kanë shkuar në Rash kanë bërë marrëveshje me ta. Kush po na thot? Ata që i kanë kriju. Lej ata, ne kemi problemin me ju tash. Çfarë problemi kemi? Me deklaratat publike që i keni dhënë. Çfarë problemi ki? Me mos konsistencë të juaj. Nuk mund ta shkelim kushtetutën. Sepse në kushtetutën e Republikës Kosovës është përcaktuar përfaqësimi i komunitetit serb, edhe komuniteti serb është përcaktuar që i dim, por pse keni deklaruar që s'bëni me ta? Në 7 tetor. S'ka bë koalicion me ta. Masi u dit rezultatet e zgjedhjeve. Me 7 tetor, Albin Kurti për televizionin në net të Beogradit thot, do të filloj bisedimet me serbët për të marrë qeveri, por nuk e du fituesin kryesor të vota serbe që është lista serbska. Pra, do t'i marrë serbët në qeveri, por jo listën serbe. Unë jam të thonë që o dash me pas kujdes në mënyrën që sheni shpreh në 7 tetor kur e keni ditë pak a shumë rezultatin. Njerëz ju kapin për fjalë. Un kam drejt shtari këtij vend më thon, zoti Kurti tash si kryeministër, se e keni dhënë këtë zotim, edhe tash i ki 2 ministra të listës serbe në qeveri. Shqetësimi jam është se njerëz që sej pastaj. Shqetësimi jam është pikërisht mos konsistenca e ju, jo shqetësimi, po ne kom këtu detyrë, besoj, për shkak se merrem me ato që i keni thonë ju, që nuk i keni mbajtur si premtime. Cili për shembull? Që sa ja u thash. Me që është shqetësimi jot. Sa ja u thash këto? Me që është shqetësimi jot. Zoti Kurti ish dash më thonë, në bazë të kushtetutës, unë duhet me i përfaqësu ata që kanë fituar më shumë ti vota, sa është fakt që 10 deputet i kanë zgjedhur në 96.5 e definon këtë. Zgjedhja e këtyre ministrave dhe zëvendës ministrave do të vendoset pas konsultimit me partitë dhe koalicionet ose grupet që përfaqësojnë komunitetet që nuk janë shumicë në Kosovë. Nëse caktohen kandidat jashtë deputetëve të Kuvendit të Kosovës, për këta ministra e zëvendës ministra kërkohet miratimi formal i shumicës së deputetëve të Kuvendit, të cilët i përkasin partive, koalicioneve, nismave qytetare dhe kandidatëve të pavarur, të cilët janë deklaruar se përfaqësojnë komunitetin në fjalë. A ngove merr?
Unë e ngova unë të A e ke lexuar Imer? Po e keni ditë ju këto? Pse po më akuzon? Pse po na akuzon? Ti ka ofendon, a ke lexuar se ke lexuar, se nuk vi këtu me fjalë trugës. Unë jam tu ta citu kryetarin ton zoti Selimi. Unë e kom problemin. Se me 7 tetor, zoti Kurti del dhe thot nuk i marr kërcysh. Një ditë masi e din rezultatin e zgjedhjeve. Dhe e din këtë men. Qysh me 7 tetor ke ditë rezultatin e zgjedhjeve? Po ditë sa kush ka fituar bre 7 tetor, jo, ditë 7 tetor. Ja, ditë 7 tetor. Ja. Sa se ke ditë? Jo, me 6 tetor e kanë ditë mas ditës saj. Para ka s'kena më ditë. Po edhe herë do ta them. Kush është problemi, Imer, nëse është respektu neni 96.5? Kush është problemi jot? A është dasht më respektu, a është dasht mos më respektu? Vetëm është dasht me thonë. Po pyetja jam është konkrete, megjithëse shumë Ta shpjegoj, ndryshe prej juve, që shpesh herë s'u pëlqen kjo kushtetuta që kemi, s'u ka pëlqyer deri tash. S'kemi çka bëjmë, se s'u pëlqen. Unë jam konstitucionalist dhe unë respektoj kushtetutën, por ajo që apo kërkoj, edhe ajo që apo bëjmë këtë debat është, se është dash me thonë pikërisht këta, zoti Kurti, edhe ti edhe tjetri, jo me dalë me deklarata koti, që mas nej nuk i përmbani zotimet që keni dhënë to. Jo, se kuptoj shqetësimin tënd. A shqetësimi jot pse kemi respektuar? Shqetësimi jam është që kur keni filluar ju me këto deklarata, e nuk e keni marrë, si keni realizuar, çush më u besu tash, në këto premtime që i keni dhënë që ti të realizoni. Si besona? Si besojte? Se më besuar, jo besoj që ti s'beson. Deri tash sa parimet e keni ndruar ju, vështirë është me besu. Cilat e kemi ndruar? Krejt i keni ndruar. Unë s'besoj që ti s'beson. Ministri, pas mot ministri. Mos fillojmë tash me... Mos fillojmë si Imer, po mos me filluan. 33 ministra sot, 35 ministra nesër, zëvendës ministra nesër. Bashkimi, Flamuri, Kombëtarja, bashkimi e tjerë. Na vetë tham që opozita ka Mos kthejmë tash në njerë ta, do se po bëj si opozita mas ne. Këtë thët kushtetuta, se me çef si bane. Hajde kthejmë te kushtetuta. Kthejmë te kushtetuta. Po, dakord po. Shumë mirë që i keni, se ata janë prezantim i vullnetit shtetarëve serb. Vetëm se është dashur mos më dhona si deklarata, po e përsëris. O dashur më thon, kushtetuta nuk është dëshira jon, po kushtetuta na imponon. Jemi në rregull na. Po jo më na thon nuk i marrim qeveri, edhe tash i ki dy ministra aty. Po ata ministra si ka marrën, ka pru që ke kushtetuta. Rregull, dhe po pse keni thon si marr? Jo, kur përgjigje. Lutem për mos ta A kemi bë mirë që kemi respektuar? Jo, ata se mund të veç një fjalë. Ose ka bet aty. Jo, se komision nuk sillna kur po më doni Imeri, po të kuptoj. Që aty është ideja. Vetëm se ti sot u sille. Në fakt, Ndoshta. u sille. Ndoshta. Tira herë duhet të qenë më i përgatitur në emision. Për çka? Duhet të qenë më i përgatitur me fol për gjitha temat në emision, sepse në të ardhmen publiku do të jetë kështu, do të ka kundërshtar. Do të gjykojnë mbi deklarata, mbi vendimet. Do të gjykojnë, do të tentojnë me ta hub kohën dikun tjetër, duhuni me qenë më konsistent dhe mi gjitha fokusonu tek e ardhmja. Çka keni me bos, aty ka qenë mesazhi ju. Unë përgjigjem pyetjes që më bëni ju. Mesazhi yt në emisionin e të ardhmen duhet të jetë pikërisht ti shmangëni unë përgjigjem që kemi evolu në kontekst të dialogut. Kemi avancuar dhe ku kemi avancuar kemi bërë shumë mirë. Kushtetutës edhe ecën tutje fokuson ka. Kemi avancuar dhe kemi bërë shumë mirë. Unë këtu përgjigjem pyetjes që bëni ju. Unë nuk mund të përgjigjem për këto kur ti më pyet për veteranët e luftës. Unë nuk mund të përgjigjem për të ardhmen kur ti më pyet për të kaluar. Sepse do Po veteranët e luftës vetëm pak. Do të shpojë si veteranët e luftës është edhe ardhmja sepse normalisht po flas kur pyeti më për veteranë, unë përgjigjem për policën serbe. Po portali them ç'është më u pyet zoti Selimi sa lose kanë pa programin e juaj. Në parlament a ditë spat program. Kush spat program? Spat, ajo ke ekspoze, program halos keni. A dini se keni programin e qeverisë halos, a dini? O Imer, unë programe, mund është ma qetë më ofroj 7 program. Sot do dita 2 të qeverisë. Në seancën e kuvendit, në seancat e jashtëm të kuvendit kemi pa. Po shumë në rregull. Është sipas procedurës, kemi pa programin e qeverisë. Po s'kemi sa më fort programi i qeverisë si ka paraprit një marrëveshje, ka paraprit programet tona zgjedhore, ka paraprit një marrëveshje dhe asoj rrugë po shkojnë. Unë kam pritur që ka më dalë seancën e parë, se kur keni thonë ju kur seancën e parë programit e qeverisë. Ka dalë. Mos hym tash se jeni deputet edhe pas ke harru. Unë kam pritur që masi na keni thonë se i keni mri atë gërshëtimin e programit 100% me kohë me LDK-n edhe keni kryer atë punë, postet me të problem, e keni të gatshëm me çet në ditën e parë dhe debatojmë ta. Nuk është ashtu, po presim seancën tjetër në rregull jam. Cila është pyetja jote në rast konkret? Se konstatim pyetja. Nuk kam pyetje se s'kam për çka më ju pyet se s'kam program. Që kjo problemi jam, hala s'kam program. Po në falë të këtu tash s'po të kuptoj. Se keni prezantuar programin ditën e parë. Do të seancën tjetër prezantohet programi dhe atëherë pyet. Në rregull jemi.
Për shkak s'po të pyes kur gjo. Po pse ngriti këtë temën e programit tani? Për shkak se fal për të ardhmen. Çfarë thon fajse se ti tash në rastin Ku me konkret. po une? Po kur të shesh Ama ti program, programin unë e di mas nej. po ta jap seancën e ardhshme ose Po ti. ke dhe mirë. Kur të vish kur ta kemi diskutuar Duhet të jetë shërbimi ushtarak i obligueshëm, kanë marrë pjesë mbi 5.800 më duket apo ishte jo 5.762 persona kanë votuar, a duhet të jetë shërbimi ushtarak i obligueshëm, jo janë përgjigjur 16% apo 905 persona, ndërkohë që po është një mbështetje e gjerë e shërbimit ushtarak të obligueshëm 84% apo 4.857 persona të cilët kanë votuar. Çfarë flet kjo? Kjo flet ajo çfarë na përfaqësojmë. Na njëna prej parametrave që për të shkuar drejt i programi ka qenë edhe vullneti qytetarëve për të pasur shërbim të obliguar ushtarak, e sidomos i të rinjve, të cilët duan që të jenë pjesë e mekanizmave të sigurisë, pjesë e forcës së sigurisë në rastin konkret, ju mund të ktheheni vetëm të konsultoni edhe herë të shihni zyrtarët e Forcës së Sigurisë Kosovës për interesimin për t'ju bashkangjit Forcës së Sigurisë Kosovës, qoftë si ushtar, qoftë si rekrut të tjerë. Prandaj unë po mendoj që kjo është një parametër, madje mund të them që ka mundur të jetë kjo shifër akoma më e madhe se sa 84%. Zëri Selimi, të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë Fidan, Imer, faleminderit po ashtu Armend Muja. Miq të dashur, ishte emisioni Debat Plus i fundit për këtë javë. Takohemi javën e ardhshme të hënën në orën 20:30. Mirëmbëjtje.